Mixed Up and Everything. Në Top Arena. Në Top Arena, mirë mbrëma gjithve, mirë se ju gjejmë. Në Top Arena, në një nat maraton sot, në finalen e jashtëzakonshme të Europianit. Faleminderit Çuna. Hera e dytë e Top Arena, po kur i bashkoni gjitha dhe bëni Mixed Up and Everything, super energji sonte. Hey, we love to be here. We love it. Thank you for coming. Dhe është interesante se vi ke prezentuar për dy herë radhazik. Çunat kanë, ose vokalisti, ka një histori nga pas me një mama australiane dhe një baba shqiptar. Një pjesë e mirë e bandit flasin gjithë kohës anglisht, janë australian. Pjesa tjetër pastaj që kemi frontmanin është Çuni Jon, i cili unë nuk e di nëse do marrësh të bësh një këngë shqip, por do të sugjeroja që hitin tjetër ta kesh në gjuhën tonë. What, try an Albanian song? Yeah. Jamë tani vi, avi. Jepi. Jepi. Oh, man, I couldn't do it. I bought it. Well, like, yeah. Improvisoni do, that's. Os, os. Ah, what's going on here? Os, a printer. Francesc Ferrari. We love Francesc. Faleminderit Çuna. Fantastike. Jemi në finalen e madhe të Top Arenës dhe të kampionatit evropian. Eno, dhe unë jam shumë e lumtur të shëndaj skenën e tisonte. Edhe unë faleminderit që mirë pritët. Shumë njerëz janë shastisur, thonë, po ky çdo këtu tani. Po ky çdo këtu. Ç'lidhje ka ky me sportin? Do të thonë, kam lidhje me sportin, ajsa kam anushi me violinën. Por ja ku jemi. Më kanë thirrur për një arsye shumë të madhe se kur prezantusin e gjithë sezonit e ketë tifoze dhe fillon kjo pjesa interesit këtu ndahet, Edi Manushi ka zënë vendin aty ku do duhet. E në popi! Në të Top Arena! Madi, madi, ti qofsh që në finale ja lë vendin dikujt tjetër. Këtë se mora vesh kur. Kur morën telefon, thash, më thanë që duhet vish, thash, çpati ky? Ky është i mirë mora. Ata them të vërtetën? Thuaj të vërtetën. Ishte i vetmi që na vide pa pagesë. Ah. Ishte pa tu. E di jo. Edhe ta thuash këtë. A mos e çe gallat? Jo, mirë, shumë mirë, shumë mirë. Dhe ta thuash këtu përpara Blendi Salajt, këtu mi ule pikët fare. Jo, jo. Jo, nëse për shaka. Për kundër. Dëgjoj, minuta e 12, 0-0, 70% kontroll topin Spanja, ekuilibër i plot, Spanja rrezik. Vazhdoni punën. Okej. Kështu që me që i përmendëm, japim mirë se ardhin Blendi Salajt. Mirë gjej, kolegë të Top Channel. Bledi Manes. Bledi Manes. Një prej njerëzve që një gjuën e trupit shumë mire për këthen atë gazetar karriere, thonë Ilia Mjese. Lorenzo Mini, në shëllian. Dhe, që si në tonë simpatik të Top Arenës. Meri dhe Kosta. Nuk isha dyshim që ti do ishe bërë si Zambak sot fare, zero dyshim. Zambak, po, ja, po bëjt e një rotullin. Kom të edhe kom, si të mund mundon të rotullin i sot, në asë një më një. Jam bërë që urë kanë qime, në broma, mirë se vjenë të marinë. Në broma, maestro. Në të kuar shumë. Në ftuar të tjerë special. Këtë tjetër. Këtë tjetër. Ajo është një ylli bukur. Një dhe vetmja. Një dhe vetmja, pa tjetër. Kemi patur për gjatë gjithë kësaj kohë Top Arenës, si reportere, pra në vëndet ndryshme ati ku janë tifozët, edhe në vënde goxha të bukura, por shohim se si do ndjetë sot në Top Arena, Rike Roqi! Rike Roqi. Një mërëna të gjithme. Por mësova që Rike do ishte sot, tashme vete, digjo, kush nuk thejet o Alesja mbrapa në kohë të një fotografi ikonike e Rikes? Dhe unë s'kam asë një kuriozitet për Riken, se sa kam kuriozitet për shoqen e Rikes. Po ka për fundu kjo shoqja? Se di, nuk e di as vetë. Ama hajde. Digjo, atëhere, ishte martuar me një bos shumë të famshëm nga veriu Italisë. Një, tani, kam përshtypjen që ti e di më mirë, mund të tregosh sa detaj, jo, ku ka përfunduar kjo vajza? Jo, nuk e di vërtet, thjesht jemi takuar aty edhe jemi shkëputur. Ska qenë shoqja e ngushtë kjo? Jo, e ngushtë, shoqja ime e ngushtë është italiane. Okej,
Pra kjo vajza që ka pozuar me ty atëhere, asnjë informacion. Që u fol në shtyp një jo. Burr i pasur. Jo, nuk di këtë informacion. Luksoze zero, Rika. Jo, zero. Ku e ka Manushin unë një herë? Ej, dëgjoja, pa të marti shkëlqimin atëhere, po ja ku e ke? 1, 2, 3, i gjithë. Ja, jo, Rikja meriton një dorë dërgjitje, eno, sepse Rikja qeli e para shqiptare modën e fotove stadiume dhe sot gjithë gocat duan të frymëzohen dhe të shkojnë nga Rikja. Është vërtet. Kjo Rikja është thelbi i diçka. Tani gjithë vajzat shqiptare janë të bukura. Rikja je mrekullueshme, po tani më shumë se kaq me Rak Banushin. Do ulesh aty afër? Oh, jam honorata. Mirë se vjen Rikja. Faleminderit. Si ke qenë për ballë, si ke qenë për ballë. Bledi. O shko ta kohë një brat bledi vaj. O jena ku bledi ta kohë një brat bledi. Ka një gjëmi disturë të dyve. Po si, po si më le vetë, mora. Nga më shtuk e ty. U pajtua. O e vete një sekundë, a një ka thysh për të kërtoj. Sigur janë zënë, dim ne, dhe në momentin e fundit. O bleda, është vërtet kjo, se në top qarkulloj, ca lafë në për koridore, ti ishe kap me Riken, Rika ta kishe kthy ty, ti ishe bo keq, pastaj bashkëpunimi u ndërpret. Ç'a ndodhi? U kujtova se do kishim kështu një bashkëpunim profesional, po përfundoi një bashkëpunim amator. Ndoshta edhe për fajin tim, jo të Rikës, por Rika është shumë vajzë e bukur, po kapriçoze. Kështu që unë spada kohën e durë që të mësoj që me kapriqozë. Sa u pajtu e më kapriqozë, më në unë që posua, more, po të regot vërtetën, hajde. Në një më duke e zhëtja mua si ajo vajzë. Unë jam njëri ju më i thjesht. Si ajo vajzë anonime në fotën e si shumë që më huar. Me një bos nga më brapa. Gjo, mund të mund të meno, i njofë, a i shmirë këta të dy. Kush është kapriqozit, të regot e vërtetën. Që Bledi Mane është kapriqoz, jo Rikë. Shë? Kjo është kapriqoz. A ju dhe të kalloz. Dëgjo, po kështë ti e këmirë ti e di që nuk e ke bërë dyshen pa kast. Ti e ke bërë dyshen me shumë kast. Në Renci Emini e di që kur bashkove Rikën me Bledi Manen, diçka do pëllësiste. Kjo ka qenë një dyshe suksesme dhe ne për amatorizmin e tyre i donim dhe a dolen ba. Ok. Ka kemi tjetër? A kompletojnë studio, apo jo? Po. Ajo ka kapur prime-in dikur, tani? Jo, ajo du ta kapi sot vetë prime-in, se erë të tjera ka quar të tjera ta kapin prime-in. Këftojnë. Okej. Okay. Eriona Doçin me Duar Trofitje sot dhe. Nga zbërë të bëtë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma Eriona. Në fakt, mirë mbrëma Eno dhe Alesia. Në fakt, atë batu do ndoja unë sot, kam ardhë vetëm pas njeri, se dua ta kap kështu në mënyrë florale prime-in. Ta kapësh është i gjithë i joti. Jo vetëm ta kapësh është i gjithë i joti, po kap dhe Bled Manen me qëra fjala. Kjo që për balanci me Riken. Kjo është arsyeja Rike që Bledi është larguar nga ty. Ja, këmbë kom. Mund t'i bësh një gjuhë, gjuhë Bledi, gjuhë, gjuhë një gjuhë. A Bled Manen do na hapësh një koment për Eriola? Eriolis nuk ja kam kursyer kur komentet, vetëm se që kur ka dalë nga Big Brother është bërë më elegante, sinqerisht. Dhe ndoshta kjo elegancë si shkon sepse tani shkojnë në mënyrë paralele, mendja e mpret edhe një trup i holl. Atëherë kishte mendjen e mpret dhe ishte pak e shëndosh, ndërsa tani ka ardhur në mënyrë të barabartë. Faleminderit. Kritiku i pandrejshëm mbi të diellën. Po që e me mirë nga afër për Zotin. Dhe ti e me më gojën për nga. Bled Mane, vetëm ti mund të qosh kompliment vektorial. Pra bën kompliment majtas për kuj për balë. Shumë mirë. Për Rika, disa ju e udhuron këto komplimentat për femrat e tjera. Shumë tolerante. I shion, i do. Mua më pëlqen femrat e bukura. E di, të kam vënë këtë muaj. Asa bukur. Pyesim pak Meri, si po e sheh ndeshjen deri tani? Na thuaj pak minutin dhe rezultatin. Me zemër të dridhur 0-0 janë, po sulmon më shumë Anglia në fakt. Dhe un jam sot fan se Anglis. E di që Spanja është ajo. Ne jemi të dy me Anglinë. Pra që ne kundër Manushit e kemi. Ja, vitshmë. Por që po sulmon. Si Bledi me Rikën, kështu. E dim që Spanja është favorit, po hajt po i bëjmë qefin vetes. Filloi dhe mbaroi Top Arena, nuk po bie në mendje ta dy. Do të isha në shtëpi sot, do shifja Top Arenën. Po. Ndeshja është
ndeshje normale, po ku ka më bukur se këtu? Ta. Endi, ju të dy, paneli. Fare të më të ndeshje. Du, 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 e ju. Manush Tirovç, falenderit shumë. Do të ta kthej Borxhin kur tjetë e mundur. Po, me qëra fjala, Kosta me Merin, si që Alesja tha, do duhet kalon të gjithë sezoni, vetëm finalja t'ju bënte në një mëndje. Dhe bashk, po ta shi, si i thonë asaj... Ne, shiko, me thënë drejtën, unë kam qënë gjithmonë në një mëndje me Merin, se kam qënë më tolerant. Kjo një dy vetëm bam vetëm Kostës. Shikon, jam qënë i si e shikon një që Kosta edhe ditën e fundit vazhdo me kritika. Kjo nuk më pëlqen. Kjo nuk më pëlqen. A ti ndrojmë, si u ikën merë merin. Si me ndonë, si ka kryuar ma të shikë të qifte. Nuk është, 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 nuk më në të flas, nuk është gentleman, me gjithë unë e kam pranuar si partner, nuk për e kritikoj, por, dhe jam e apur open për bashkëpunime. Po shipe me shipe Kostën, edhe gishtat i ka të lidhura, ja, dhe ti që një njeri... Po e pe qaj nati ka më kritikoj dhe ditën e sotë. Po s'ka mi noto merë mjekesën. Ja, shikone, shikone, shikone. Po i gajtë të të ndrojtë. Po po, nuk duat të ndjetë në siklet zonja Merje. Unë ta kam falur, e ke të ndirë. Unë nuk e di, a do të ndroshe një programit, a do aqish për punën apo jo? Po këtu njerëzit shkojnë si pas shefit. Jo, më të ndrojsh për të marrë me kose një ome, dhe ishe bugur. O, kam edhe zotin e... Zotin e... Zotin e... Zotin e... Zotin e... Ti ke pasi boni në atë, unë prapë këtu janë, në top. I në atë ju? Po, bësha ka, bësha ka. Unë prapë këtu në top janë. Je, këna i shqitë të shikosh ka. Falem dhe. Nga afer po e pashi, po më shikoj e ngultas. Kjo është atë nga su dhe mirë, e kam problem. Meri, unë atë, unë përë, një pykje Alla Manushi. Po. Se ti gjuën e trupit edhe këto elementët jo konvencionali për këthejnë shumë mirë. Më po. Trego pak si i shef si dyshe në kuadratim. Kanë diçka me njëri tjetrin i zjendo një gjë për brënda apo hiq? Ata ka një përpjekje të dy, ka një qasje, po shefi është pak i ndrojtur për momentin, nuk do të hapet mirë-mirë, po shpërtheu ai dhe do bëj namin pas taj. Aje, po. Kush unë? Jo po unë. Jo po fizika. E që jam për hea? Jo, përse dhe gjuën e trupit, edhe duha t'i ka të mbyrë. Ka, koma ndrojtje, ka frikë. Ka marë fundë, thuaj, lere. Lere. Kjo dyshe ka nevojë për një treshe, pra një person të tretë që ti shkundi. Po ti, që t'ka kishte treshe a mjeni. Jo konotacion erotik, por nga që të dytë në jim bashkë një muaj resht, dhe fillon ajo rutina vrastare. Kosta është dhe që kishë ndosh, e zë gjumi shpejt, drem mit, më kupton? Nërsa Meri ka nevojë për një mashku partner mediatik, që ta mbaj në ajer, ashtu si Neptuni, Saturni... Po bërë shpjekim me parashykim, më ndoj që Kosta është tipi që shpërthen në dhomat mbyllura. Po pra, ajo në hapë. Ajo në hapë. Ajo jemi shumë. Eksplozim, që ka? Që mos e rëmë, mos e lëmë shumë e rënje të lirë. Tani, finalja, Ed Manushi kërkonte për balë një njeri që e donte... Ti ishte edhe pak tifoz anglez, po pak edhe, s'po them asnjanjës, po pak, të themi, korrekt në mënyrën e gjykimit. Unë e di që Spanja është kuotuar deri tani dhe gjasat i ka që Spanja të kupën shtëpi. Po futbolli këna ka treguar që është kapriçoz, Anglia erdhi si erdhi deri këtu. Patjetër, shiko, erdhi si erdhi, Italia ka fituar pa fituar asnjë ndeshje në grup, për shkakun ka fituar kampionat botror, ndodh në futboll. Anglezët e kanë shpikur futbollin, spanjollët e kanë mësuar prej tyre. Pa diskutim që Spanja ka ekipin më të mirë në këtë, unë jam tifoz i Gjermanisë, gjithmonë kam qenë, edhe unë dua hakmarrje për Gjermaninë për atë penaltinë pa dhënë, edhe po shpresoj për anglezët sot, duke ditur që Lamine Yamal e ka përpara, domethënë këtë karrierën e vet, Spanja do të ketë dhe do të ishte hera e parë, do ishte historike nëse Anglia fiton sot kampionatin evropian për herë të parë në historinë e vet të futbollit. Kështu që sot unë jam me Anglinë. Fantastik.
me shumë gjas, kështu që Ed Manushi, ti e dëgjove, ti ke një tifoz me gjithë arsyetimin që i takon Anglisë, pse ti mendon që do duhet ti takoj Spanjën sot? Për çfarë? Jo, më pëlqen bëni se është racional. Po, kjo është totalisht një finale që ka të papërcaktuar fituesin. Spanja po bën futbollin vetëm me kontroll, Anglia është aty prezente, kështu që deri tani minuta e 24, një finale e papritur, kështu që për mua në rastin që parë isha 60-40 për Spanjën, tani jam 50-50. Është fare pa qartë. Është gjithmonë e pa qartë, po ty s'pak të blet mana. Po patjetër. Blet, kush është skuadra më e favorizuar sipas teje në këtë finale, Spanja apo Anglia? Unë jam tifoz anglez modest, edhe meqense më për rastin të tregoj një histori interesante. Në 96-ën kur europianët zhvillohen në Angli, unë jetoja në Londër. Dhe mbaj mend ndeshjen Angli-Gjermani, e cila u shkoi drejt penaltive. Dhe Anglia mundet në shtëpinë e saj nga Gjermania me penalti 5-4 dhe ishte hera e parë që shikoja një Londër të zbrazur, një Londër që ishte lënduar nga një humbje tillë sepse përveç se humbje futbollistike ishte edhe humbje politike, që mbas luftës së dytë botërore ne e dim që Gjermania me Britaninë kanë shkuar, nuk kanë shkuar aq mirë, herën e dytë pas Londrën të boshatisë nga vdekja e Dianës. Dhe besoj ka qenë dhe pandemia, ndërsa sot shikoj një Angli që ka ardhur shumë euforike, veçanërisht media britanike të bën gjëmën, media të marton, siç martoi Beckham me Victorian, media të pompon, dhe kanë ardhur deri aty sa edhe pjesëmarrja në finale quajnë historike. Anglezët e duan trajnerin e tyre me çfarë do lloj çmimi, pavarësisht se deri më tani nuk ka fituar në një trofe, ato kontratat e tija nënshkruan ende pa mbaruar një event i tillë. Dhe besoj, tani po flas emocionalisht, siç tha Blendi, kjo fitore i takon Anglisë për qindra e qindra arsye. Gjithsesi kemi përball Spanjën të paparashikueshme si Manushi në prezantimet e tjera. Kështu që unë mendoj që Bledi është i paqartë si në futboll, ashtu edhe në transmetimet live. Lidhja, me që këtë ishte Bledi, këtë ishte në qarë. Po pa dyshim në këtë kampionat që ka shkëlqyer është Jamal dhe Williams, dhe pa tjetër që Spanja e meriton fitoren, kurse Anglia për mua është lozë më fort, më agresive, po pa shpirt. Se cili nga lojtarët lozë për veten dhe nuk kanë frymëzim skuadrë. Ta pyesë është rikë e mëse tifozë me Spanjën, të lundje italisht dhe kuptoj spanjisht dhe nga që në bja në listë në kamë. Dhe këtë vetë mund të apërkëtesht në gjithë se kam përshtypjen që po ti vendosësh kush i ka çunat më të bukur të skuadrës, Rikja do shkonte gjithmonë në Spanjë. Jo, ndalonin turistë huaj gjatë transmetimeve tona, e flisin anglisht dhe duhej një person i tretë të përkthente, unë isha i tepërt. Prap treshe domosdoshmë. Po prap treshe. Ai nuk fakti jam e lumtur që kam Rikën përballë, sepse unë ndryshe nga Rikja jam me Anglinë, po përjetoj një deja vu të europianit në 2020-ën dhe mendoj se këtë herë meritojnë kupën. O Jona, okay. Shofim i Normal që të jesh prej Spanjës. Si? Normal që se je me Anglinë, se je prej kupës. Po, dhe para 4 vitesh u Europa fitoren, po, nuk e mundën dhe. Po, Anglia fiton sot, dhe pa me rak. Dëgjo, nëse energjia nga këtu shkon që të fitoj Anglia është u qoftë, me gjitha të foni është miku ynë që gjuën e trupit e një shumë mirë. Fotografit në atë moment ku janë shkrepur, tregojnë dhe mund të përkthehen gjendjen që nga lojtarët deri tek trajnerët të këtij europiani i cili ka qenë për të thënë vërtetën atipik. Ekipet të cilat kanë ecur dhe kanë kaluar raundet me shumë fat, skuadra përfshirë dhe kombëtaren tonë që disa humbje nuk e kanë merituar, por kështu shkoi dhe shohim pak foni tani të gjithë fotografitë për të bërë nga një përkthim të gjuhës trupit. Ta gjermanët nuk kanë se si Anglisë. Duarte. Atë ky është ylli anglis Bellingham. Po. Na bëj një koment. Duart e hapura, s'kam të bëj me Zotin apo me? Jo, këtu është çast zhgënjimi bërë atë, është nuk është i bindur për atë që ka ndodhur. I kanë anulluar diçka. Është në sytë e tij ka tjetër. Duart thonë që është i pafajshëm, fytyra thotë diçka tjetër. Diçka ka ndodhur aty, kanë anulluar diçka. Sa që themi ne, po çat bon Allah. E po ne kemi këtu poshtë. E kemi këtu poshtë, ai ka nuk kemi larg. Pra është në këtë fazë. Dgjo, po të ishim në një kontekst tjetër, ai mund të thoshte edhe që baba durët, por nuk është ky rasti, kështu që
Dhe gjokë, kërë shumë me njërë pasë njërë. Se qesh. Se e dhjetë Barcelonën për një. Po jo, pra, po është tjetër e rrasë. Për zërë po tëpë. Po pra, po plasi për gjurën e trupit të këtë djallin. Nëse është bërë, shiko, okej, okay, hapemi kur jemi këzuar, poni ma kam suar dhe këtë. Po kjo, po. Sa më, aji kur pretë shiritin nga rruës i që është i parin i garë, gjithmonë hapet, kur golla shënusi gjithmonë bën atë gjën. Me ty jam, por në të qasë, ka një zgënjim, ka një zgënjim fytyra e ti, me duar dhe hapura. Nuk ka gëzim pra aty, për momentin. Nuk ka gëzim, po. Nuk është qasë, ka bërë gol, po është qasë. Ka dhe pak frustracion, ha? Ka dhe qik frustracion, kjo. Komplet, komplet, duket është habia në portret, po kalojmë pak tek talenti i jashtëzakonshëm i këtij europiani. Këtu, shiko, vetëm ulja nga këtu, i jep tjetër shpjegim. Djali është gati për të fluturuar nga gëzimi. Djali është këtu, por në këtë qast, përsëri kemi të njëjtin fat, është në një goditje, diçka e tillë, është dhe i zhgënjur. Nga këtu, nuk është ndonjë largësi shumë e madhe, por dhe ai. Ky është pas golit Francës. Bëri golin e Francës dhe gjithë bota është e imja. Këtu edhe ai se beson që ka bërë gol, ai se beson akoma. Kjo është krepur në qast, flasim për qashin e shkretë. Ky është akoma se beson atë që ka bërë. Është gati të fluturojë, është gati të pabesueshme. Nuk trajtohet fytyra u fik syt e tij, muskujt e fytyrës me duart e tij. Nuk e beson dot çka bën këtë lumturi, këtë mrekulli. Okej. Okay. Duket do të ketë qenë Blora këy. Kalojmë pak te trajnerët. De la Fuente, trajneri i Spanjës, e shohim. Ky është duket temperament mesdhetar. Si e mban vendi? Pse? Është në pozicion gati të ndezur. Është shumë ekspresiv. Këtu si duket është gati. Gati kishte ato fonë. Shikoj se jo, në Blori ka ndryshe, për këtë ndryshe në Blora jo. Duket si zemër me atë ulin aty. Në Blor mos e bëni këtë veprim jo. Mos e bëni. Dgjoj. Është në çast shpërtimi, është në çast acarimit. Këmbët e tij ta hapur në mënyrë të tillë, është me këmbën në tokë, por prapa ai ka një intensitet, agresiviteti ndaj dikujt është bërë një padrejtësi. Gishtat e bashkuar të qepur poshtë janë gati kur shpërthejmë dhe nuk... Manush, ti kanë... e kupton po aq. De la Fuente, këtu është në moment nervozizme apo është në moment përqendrimi si pas teje? De la Fuente është filozof. Po është ashtu i kjo. Dhe si filozof i futbolit që është, jep sinjale në çdo moment. Qo se kanë bërë ju në trupit atë? I njef lojtarët dhe në çdo qelizë të tyre dhe këtu është duke studiuar planin B. Kur si del plani A është me planin B. Dhe po të shihni këto shenjat ke gishta, janë shenja që kapen vetëm nga një lojtari me zgjuar i skuadrës që është Morata. Për ato janë. Ai e merr mesazhin, receptorët dhe ta ke shpërndar. Sinjal direkt. Edhe këto gjëra bën në De La Fuente. Ska pas asnjëherë në Spanjë një trajner si ky. Ishte nga ekspert. Niveli lart. Po çfarë bie ti momi? Ekspert i gjuhës së trupit, et manush. Mund bëj një reklam? Ora është 9:32 minuta. Ora e Europianit vjen nga Verde Watches. Wow! Tani, shkën të kukë e radhës. Pra njëri anglis, Southgate. Ky është moment të rëbimi kompletën. Ky është gol. Okej. Okay. Ky është qast duart e ti, tensionit ti, shpërthejnë edhe me hapje gojës e gjithë mushë. Bukur, është shpërtimi jashtë zakonshëm. Pra ti, sigur që kjo është gol, nuk është gol, duke sharë. Është gol, pra, duke sharë. Duke sharë. Duke sharë. Dhe jo, agresiviteti nga e qeshura, dhe me tënë... Me shumë mundësi, mund tjetë festa në basë fitores. Kjo është finale. Është fitore. Kjo është finale. Dhe ka një gjë, e no, të të shtoj diska. Unë nuk shikoj futbol. E kuptova. Ishte totalisht kam 187. Kam 187 kam hyrë stadium. Po çfarë? Duke nuk kam hyrë, nuk hy. Foni. Çfarë arsye? Hajde bëjmë ne të dy këto kushë bën më mirë. Po jo, më jo. Lutem, ço, një sekond. Un vetëm pjesën e dhëmbëve do bëj. Ço. Po jo, më jo. Ja si më. Ai e bën të gjithë në pesën. Jo, shumë foto, ka shumë foto. Pak një foto e radhës. Okej. Kemi lojtarin e Kombëtares. Hysaj, lojtari më i përfolur i Kombëtares, gjatë kësaj periudhe. Çfarë tregon? Çfarë tregon kjo? Nuk është ndonjë veprim i jashtëzakonshëm që e bën, sa mund të jetë në vrapim e sipër dhe kjo nuk është ndonjë aktivitet i jashtëzakonshëm, ndonjë që të shpreh ndonjë diçka të madhe. Më tha se do merreshëm te gjua. Te gjua e portretit ndoshta. Te portreti do më shkruaj. Portreti nuk ka gjë, portreti është po gjatë
çasteve ata nuk mund të qeshin kur vrapojnë. Është, jo, po shikon, po se... ky berberi im është gjykuar faktikisht në rjetë. A, është për berberin e kësaj. Jo, fik? Jo, jo, nuk mund të shprehesh dot gjë, sepse është shumë e vështirë. Me një fotografi të shprehesh gjithë atë që ka ndodhur atje në atë çast. Dhe duhet patur shumë kujdes kur me një fotografi ne duhet të shprehim shumë gjëra. Duhet parë në aksion, dhe në aksion duket ajo. Nëse për Hysajn ky evropian nuk duroi shumë buzëqeshje, me thënë drejtë, ka qenë nuk ka periudhë vështirë për të. Nuk ka ekspresivitet ato që ndodhin. Ti pa të bëri një status atëherë, më në një sa bëri një qendrim që the ca gjëra duhet të mos ngatrohen, pra pjesa emocionale mos ngatrohet me performancën në fush. Qiko, ai ishte ai bullizimi që i ndodhi Hysajt, sigurisht zhvillimi i tifozëve është i kuptueshëm. Është normal. Po është një çun që ka luajt gjithë këto vite për kombëtarin, ka luajt në skuadër si Napoli, është një mbrojtës i mirë, nuk është një lojtar kot, domethënë edhe gjëra që ndodhin në futboll, dhe ishte një çike pamëshirshme. Kalit që është rrezuar nuk i bie, thuhet. Po ata që janë kështu edhe e pamë edhe me tifozët kuqezi edhe kur ai e shpagoi, e shkoi tek ata, çunat e respektuan domethënë. E mendoj që ka qenë një periudhë e vështirë për të si lojtar, ai ka vujt ndoshta më shumë nga të gjithë. Isha unë i zgjënjur, do doja unë që të mos kishin hyrë ato golat patjetër, si gjithë tjerët, po tash futboll është. Po po, është. Po të shikosh, më fal, po të shikosh lojën këtu dhe po të shikosh këta trajnerët, edhe të spanjës dhe të anglisë kanë diferencë njëri me tjetrin. Në gjuhën e trupit se ata komunikojnë me lojtarët e spanjës është nuk e mban vendi, është gjithmonë. Kurse anglezi edhe futuar të nxjerr, po edhe qëndron, por gjithmonë duket natyra e trysnia sot është mbi Spanjën. Spanja është favorite, Spanja pritet që të fitojë. Flas për gjunë trupit të këtij. Sigurisht, sigurisht ai ka intensitet. Lucy Southgate është ka dy punësh dhe policë në Gjermani, gjatë e ke parë atë videon besoj. E pa atë. Kështu që del nga njëri tur në shkon te turnin tjetër atje. Po dëgjoj kë fotografia fundit është kjo që shef këtu. Kjo që shef këtu. Ah, tani ti shpjegoje. Tani nëse Alesia është në, kjo më është fotografia fund, po këtu më këtu syt. Nuk më fal. Nëse Alesia me ndrimin e partnerit është komode apo jo sot? Çfarë pyetje është kjo, më zëmë? Pyetje pa lek. Ta them unë, një përgjigje. Alesia me këtë që na ka treguar këtë kampionat është komode dhe pa partner. Ja. Ja. Faleminderit Erola. Po tani gjua trupit e Manushit. I ka martur Majku Hundër. Manushi me trup është këtu, me mendje është në fushën e sportit, ashtu fare këtu se çfarë po bën. Ai ka mendje vetëm këtu çfarë po ndodh. Dhe besoj kjo është arsye që ai është ulur atje dhe po ndjek atë, nuk është ashtu. Okej, mirë anglisht. Manusho, këtu, shikoj, se ka mendje këtu. Është gjithë i fokusuar te Spanja, më nuk mund ta zhgënjej Spanja sot në finale. Jo, më fal që ndryj. Është jepi ti je specialist komunikimi, lektor në gazetari. Me qënë se përmëndëm rastin e Hysajt, ishte vërtet e çuditshme se si një futbolist karriere i cili në për stadiumet e Europës, sidomos në Itali dhe në Shqipëri, ndeshet live me sharje, me malkime, me dhunë, dhe arriti u dorëzua para ca kërcënimeve verbale në Instagram dhe u detyrua mbylli dhe faqe një parkoje. Pra ne shikojmë një njeri dy karakterës. Gledi, po ti e di shumë mirë, njerëzit në njerë janë vulnerabull aty ku se pretë. Po, pra ndonjëherë si janë mësuar me këtë trysni dhe reagojnë. Jo, pa, jo trysni për 20-30 mijë tifozë që të shajnë në kort dhe ti mbyll tani. Së shoh shumë, gjithë karrierës ka bërë mirë, ka nga që ka luajt mirë, më nuk ishte mësuar kjo si ishte dobë një herë. E ke parasysh ndeshje të jashtë. Ti ke shumë më shumë dhe atë kusha ti. Jo, ai sa stadium, ti gjithë na shajnë që nga momenti që dalin në ekran, po më bëri përshtypje një njerëz ka që dobët virtualisht, ndërsa fizikisht është tjetër. Megjithatë, tifozëri do bledi koha ka tregu që ndonjëherë janë çuditshme, po ashtu bërtasin në fund kompetenti të na fali e ditit çfarë bëjnë tifozërit në fund. Linja për Manush. I kanë për Manush familjen. Kam një ëndër. Cila kanë gjithë këtë Top Arena çuna guys. Mund të bëj shumë. 10 sekonda. 10 sekonda rock. 10 sekonda Mozart. 10 rock, 10 Mozart. 10, çuon. Shpejt. 10 sekond rock. Okej. Ugat 10 rock, 10 Mozart, 10 rock. Thank you.
Dhe e kuptuat që ku ka dirigent më të mirë se i Zoti i shtëpisë, i cili i dirigjon gjitha, ne që jemi bujqë sonte, na mbetet vetëm që jemi për para shown, ka publicitet, do të rikthehemi dhe kur të rikthehemi një intervist e mirë me Rike Roçin, pa interferencat e Bledi Manës. Top Arena vazhdon, qëndroni në ekran. Mirë se u rikthyet tek Top Arena. Mbaroi pjesa parë e ndeshjes. 0-0. Që ta dini, vetëm pas pak është edhe pjesa më e bukur e ajo që pritet vizë me pjesën e dytë, kam përshtypjen që do të nxjerrin gjakrat. Erika po më thoshte, ka frikë se mund të shkojë me penallti kjo ndeshje finale sot. Mendoj se po. Se 0-0 pjesa parë. Shohim nëse pjesa e dytë. Mendoj se po sepse Anglia po mbrohet shumë mirë. Dhe sado që po tentojnë të lozin vetëm në sulm, posesin e topit e ka vetëm Spanja, po Anglia po mbrohet vërtet mirë. Ok, kështu që ne do të shohim se si do të shkojë kjo pjesa e dytë. Tani, me që jemi me Riken këtu, zonja dhe zotrin, bëni gati për një intervistë të mirë me Rike Roçin, nga ajo që se keni digju në jërë. Se themu si ajo që se kam digjuar në jërë, sepse kam përshtymin që janë ca momente jetë e Rike, që kur ti këthen kokën pas, janë momentet që një pjesë e mirë e publikut nuk i di, ti i di sepse janë të tuat, do na i shpjegosh dhe kam përshtypjen shuajm shumë kuriozitetet njerëzve që na ndjekin tani. Do të jetë intervistë fotografike. Okej. Okay. Aq shumë sa kam intervistuar, intervistë fotografike me ty do ta fus në rekordin e intervistave të mia. Sa fëmijë bukur pas ke qenë. Kur pash fotografinë tënde të vegjëlis tash e sytë e bukur. Shumë një fëmijë që rrezaton paqen në portret. Si ka qenë fëmijëria jote? Fëmijëria ime, përderisa kam qenë në Shqipëri, ka qenë shumë e lumtur. Unë kam shumë kujtime të bukura në Shqipëri, unë kam lindur në Durrës. Kam kujtime të bukura me familjen time, me gjyshin, me gjyshen, me kushërit. Unë kam lindur afër stadiumit, me që jemi në temë sporti. Edhe kur kam qenë e vogël gjithmonë, burri hallës më dërgonte, më merrte me vete me Pateutën, edhe unë i kam në stadium dhe akoma i kam ato kujtime, prandaj nga ajo moshë kam filluar të shikoj futboll. Tani ta kuptoj un pak ty nervin. Gocdursi ti? Jam gocdursake, po. Rike. Kam kujtime të bukura në Shqipëri. Pastaj mbas migrimi, si për të gjithë, ka qenë pak e vështirë. Çfarë moshe keni ikur në Itali? Unë kam ikur 6 vjeçë. Kam bërë vetëm klasën e parë në Shqipëri, pastaj jam larguar për në Itali. Qa fëmije ke qënë të fëmije rebel? Se gotë stadiume është e mora vesh, po pastaj? Unë gjithmonë kam qënë ajo Delia e zezë e familjes, pasi kam një motër dhe një vla shumë të urtë, dhe unë gjithmonë jam ajo më problematikja, dhe që nga e vogël dhe akoma tani jam pak mistrece, dhe pak rebele, po, e familjes. Okej. Shofim pak foton tjetër, Rike. E cila në na qonë në një tjetër fazë të moshës të ndë. Këtu... Pas adoleshenca kam përshtypjen është të fix. Këtu është adoleshente. Unë këtu kam qenë 15 vjeqe. Edhe pse dukem pak me madhe, po kam qenë 15 vjeqe dhe është një nga fotot e mija të buk fotografik, që kam filluar të mere me fotografin që në atë mosh. Rike, mendoja që diku të 18, 19. Jo, kam qenë vetëm 15, koha e gjimnazit. Ti ke pasur të dëshirën e modelingut që në... Jo, modele nuk do e thërë se... 12-13 vjeç, po nëse kjo është foto buku që përgjithisht bënë... Po, 15, po, unë aty kam lutur prindrit e mi, sepse babi ishte pak kundra, isha shumë e vogël për me umarë me... për të qenur fotomodele, dhe jam lutur për të marrë pjesë, për të bërë këto foto, dhe ma lejuan, ma plëcuan dëshirë. Kur kanë filluar flutrat e parët e barku, ajo dashuria këshu idilike, se unë e kuptoj për Raul Bovën, e kam qarë që e ke pas poste. Po, pa tjetër, kush gocë është rritur në Itali, Raul Bovën e ka... Ed Manushin posterit e kë faqa tjetër e murit, pa tjetër, së mund të mungojnë, ta një të lutër. Jo, Edi ja ka lonë, po ja ka... Po, pa tjetër, ta një që është plak, Raul Bova dhe Ed Manushi
Ne të rregullojmë flokët, ne të dy kemi fotot e Rikës në krevatët respektive, edhe unë dhe Raul. Shumë mirë. Po vim pak tek dashuria jote e parë. Atëre, unë dashuria ime e parë ka qenë me shokun e bankës. Që jam ndodh gjithmonë. Me shokun e bankës. Ata legjendat nga thonë gjithmonë shokët e bankës. Dhe dashuria ime e parë që ka kam mbetur me atë djalë vite, shumë vite. Dhe për mua do jetë dashuria më e madhe jetës, sepse është ajo dashuria e pastër, pa interes. Kur je në atë mosh, vërtet donë me zemër. Se po të shofë direkt në sy, atë mbushën pak syt me lotë ty, në që e kujtova atë djalin, apo jo? Pra, s'kishe një nostalgji të ndërmjetë me aty? Ta një nostalgji. Dashuria e parë nuk harrohet kur. Unë vazhdoj të kem ende komunikim atë djalë, ende duhemi fort, ende respektojmë njëri tjetrin, jemi rritur bashk, bënim detyrat bashk, kemi shumë kujtime të bukra. Italian djalë? Italian, pa tjetër. Shohim foton tjetër, e cila na çon në një tjetër fazë të jetës tënde. Shohim pa. Dhe ja ku jemi. Një tjetër dashuri. Është një tjetër dashuri, është pasioni im, është teatri. Më pëlqen, mbetet pasion. Do doja shumë të bënte, të kthente në profesionin tim, vetëm si profesion, teatri dhe një ëndër që kam në kasete, i themi ne është kinemaja, që shpresoj të jem pjesë tjetër. Po teatri ka lindur që në moshtë, si të them, që në moshtë vogël kam pas gjithmonë qef të isha protagoniste, të aktroja, edhe në moshtë të madhe bërë akademin edhe po e bëj pjesë të pasionit tim. Bukur shumë. Rike, duke pasur parasysh që ja ku je, komplet faqa da ricetacione, i thonë, italianët. Dhe teatri mund kishte qenë një degëzim i yti. Pse nuk e peti seriozisht të si karrierë në Itali? Apo ka disa pengesa që ne si dim tu, dhe ti e di që nuk mund të ecë? Italia shumë vëndi malë, ka shumë talente, nuk është si Shqipëria që është një vëndi vogël. Dhe unë akademin e kam bërë, unë kam bërë akademin private, kam bërë në një moshë shumë të madhe, dhe më thënë, ne kam njësër para 3-4 vjetëve. Dhe nuk i kam ndetur dhe shumë braba me të në të drejtën, por me të pasion pa tjetër. Bukur shumë. Më pëlqen. Dhe ti e di fuqinë e Big Brotherit. Po? E di fuqinë e Big Brotherit në një sens, jo vetëm të shfaqjes televizive, po mundësive dhe oportuniteteve që vinë më pas. Po. Dhe vjen momenti i Big Brotherit. Ti e rijeton eksperiencën e Big Brotherit dhe një herë në Tiranë. Për çfar arsye ti vendoset të vijë në Big Brother? Atëre, unë kam pasur ftesën dhe ke Big Brother i parë dhe i dyti, dhe nuk pranova, sepse thashë e kam bërë një herë gjithesh, që të shkoj? Shtua unë prapë të merem. Por Petrina është mi strece. Më mbushi mëndje. Njeri ju pas mbushjes mëndjes është Petrina. është Petrina, fa tjetër. Që kam për shtypjen që s'ta mbush vetëm të mëndje, një mbush mëndje në gjithëve. Po, ka këtë gjën që ta mbush mëndje Petrina. Unë kam shumë besim të Petrina. Gjdo gjë dhe për veshjet e mia, pyes Petrina njëherë, pastaj marë vendimin. Dhe po, ajo, më mbushi mëndje, kam qenë në Manchester my mund, isha duke pyrë një god verë, edhe kisha postuar foton e verës dhe Petrina më tha, kur do vish në Tiranë të pim një god verë bashkë dhe të flasim për Big Brother? E takova në Tiranë, më mbushi mëndje. Dhe pas ka qenë e treta e vërteta, a more ti nga Bigu atë që doje? Unë, po, mendoj që në këtë Big unë kam të reguar ashtu si që jam, e thjesht, vërtet, dhe pa dredha, pa gjëra, jam shumë e drejtë si njëri. Zdi të jem ndryshe, kam të reguar thjesht vetën. Dhe pastaj, erdi një moment joti i shfaqjes në televizion me këtë reklamë, reklama e Lori Kafes. Kur e kam parë për herë të parë, këtë reklamë, një moment thash me vete, wow, Rikja, wow. Tani, a jeti vajza që thyen akullin tani, letemi metaforikisht dhe në jetën e përditshme? Akullin mbase unë e thye pak më letë se këshu. Këtu jam lodhur pak. Aty jam pak sekonda, po në faktikisht gjërimet kanë duruar shumë. E shijove ti këtë reklam? Unë e kam shijuar, po pa tjetër. Sa i është dashur kësaj vajzet të thye kalëpët e akullit për të nxjerrë kanaçen?
të gjithë një mbasdite, me thënë drejtë. Futë bjerë, derisa doli. Derisa doli, dhe tjetër. Por shumë e lumtur që e kam bërë si publicitet. Si publicitet, unë nuk them që, do të thënë, pa tjetër, Lori Cafe është kafeja më e mirë që ne na shoqëron dhe e kemi çdo mëngjes drek, mbasdite, në trujet tona, po ajo që ti ke marrë në asocimi me brandin është unike. Ka pasur shumë komente, të cilat jam i bindur i ke lexuar. Jo të gjithë, se nuk do rri tërkohës, edhe pse Bledi më thot gjithmonë mos i shiko komentet, por jo të gjithë, se janë shumë, sidomos në këtë publicitet kanë qenë shumë komente. Kush ka bërë përshtypje për shumë, nga ato që ke parë? Jo të gjithëve mund t'i pëlqejmë, ka disa që ka një mentalitet pak të mbyllur dhe thonë është pak si tepërt, por ka dhe disa dhe femrave që më kanë komplimentuar për këtë publicitet që i ka pëlqyer. Dhe kam marrë edhe komente pozitive pa tjetër. Dhe pas sa e reklame, që bëra unë? Po mërë një cappuccino, Shkova mora një kanaqe cappuccino për ta provuar nëse... Dhe pa tjetër, mbylla syt, e hapa, edhe hiq me ja po të mendoj aty që të jetu ata kalopin e apit. O rrige se po mëshike po mendoj që mund bëja tjetër. Rike, duat të të pyes dhe për diçka. Këto dy 28-orë të fundit, qarkulluan lajme të cilat ty të sillnin në një situatë tjetër. Disa prej lajmeve, ja, Rike Roqi është të zënë, pikytje, ja, detaj që po mre dyshimet, ku do në rjetët. Faktikisht, këto dyshime kanë lindur sepse kam bërë një foto në plazh që kam pasur një pareo. Unë e mbaj gjithmonë pareo. E kozela pareo? Pareo, më ndimoni pashë një shami. Një shami ja kam bërë foto. Po, ma kam bërë Eriola foto. Po kishte probleme e tjera teknike, jo shtatë zani. Pra, me pareo, pa pareo, tje paske, mirë që paske sistemu lidhë mire, mirë, po ja paske bo dhe fotot që të njallin dyshime. Jo, nuk e bërë kasi me tjesh, kisha një problem teknik. Edhe tjesh kam... Ishte një problem teknik i vogël, mos hy detajet zemra ime. Unë vdes të detajet zemra ime. Dhe jo, nuk jam shtatë zane, dë doja shumë është një nga andrat e mija unë të bëjmë nënë, por jo, nuk jam. Që këshu është lajmë falso. Oke, që që nuk... Së shë vërtet. Me pareja. Për parë se të falenderoj, unë do doja që të pyesja, si e projekt kote, kjo është, si më thëmë, këshu, projekcion. Vetën mami e Rikja, kur? Unë mendoj që se pare duhet gjetur dashuria për të bërë një fëmi. Dhe mami... Do doja shumë shpejt të bëja mami, do sigurisht do jem një mami te përdol, që si thuet, shumë e ëmbël. A se kam dyshim fare? Unë jam e ëmbël dhe me nipqet e mija, imagino me fëmin time. Asë nuk kam dyshim fare për të. Okej, me Duart Trokitje, zonja zotri Rike Roqi. Faleminderit. Këtë është në vëndin tënë. Shumë faleminderit. Ju dëgjoja ju të dyve, sidomos golat e jetës së Rikës. Por, ju duhet bëni gol në moment të fundit me kompanin Kontakt. Sepse për vetëm 37.000 euro mund bësh me shtëpi të kompleksi më i përfolur i momentit, man nga Lem 21, duhet zitoni sepse janë njësit e fundit, kështu që kontaktojnë në rrjetet e tyre sociale dhe në numrin e telefonit. Me Kontakt, gjithçka është e zgjidhur. Duke shumë. E imaginoa, Alesja, ku mund t'jem qurat e komptarës tani duke pa finalen? Në plajsh, ati për kokër qefis. Komplet. Po në ashohin dhe ne, nësë harro. Unë uroj pak me digital kudo këte, ndërkohë në ekran të madhë mund të qëtjen duke parë ndeshe, ndhe me që jemi tek ndeshe. Ka njësur pjesa e dytë e finales e këti Europiani, pjesa e parë unë bëllë pa gola Edi. Do më thënë, unë kam përshtypjen që duke qënë se Spanja e ka njësur tani edhe me i taktikre të bërë një ndryshim, thënë, sa po. Po, u futë Zubimendi, duke dalë da i Laporte, për jasa ta konfirmojmë pak. Jo, Laporte, Lenormand, Kukurella janë, Zubimendi duhet futur... Jo, për dalë Rodri. Rodri, humbje madhe për Spanjën dhe dëmtuar Rodri. Në një problem... Rodri është ndrim me sfush? Pik shumë e fort. Rodri, lojtare mi mirë i Spanjës.
Pika kryesore. Pika kryesore. Kjo është me të vërtetë një humbje madhe për Spanjë. Arsye dëmtimi se ai s'ka marrë. Unë kam idenë që u dëmtua ke rasti i Foden. Për një hapje të egzageruar aty dhe sidoqoftë 0-0, por është më në ekuilibër se ç'ishte në fillim. Kështu që tashmë është totalisht e hapur dhe shumë ekuilibri plot. Një sekond, të kaloj pak te Blendi. Sa gjasa ka që kur ti shef finale dhe finale gjithë mendojnë që më të mirë do duhet jenë fush. Dhe kur dëgjon ndrimet sa i natyre, ç'a ndodh me tifozëri kundërshtare? Praktikisht ata thonë më mirë se i jap avantazh ekipit. Gol. Edmund Manushin atë golin. Sidoqoftë protagonisti i golit është një dhe vetëm një dhe quhet Lamin Lamal, i cili di të deportoj, të bëj atë që se ka bërë asnjë në moshë të di dhe gjen shokun e vet. Jackie Williams të lirë fare, ky e ka llokum. Gol 1-0 për Spanjën, tashmë gjithçka është kolaka ke zënë. Ne sa duket, edhe po pisë fat. Ti se fat. Po patjetër. Unë nuk e di. Megjithatë, ajo që isha duke me ndu tani është që nëse anglezët kanë një farë nervi, le ta tragojnë në këtë moment ose në pjesët të tjera që ta parazojnë. Ja. Unë kam përshtypjen që finalet dhe duke janë finalet që shkojnë me penalti. Pa. Se sa finalet të cilat mbyllen pa fejnë rezultatet në kushta. Në të shëpë në atë përveç një ndeshje, anglezët kanë arë gjithmonë me përmbysje dhe këtu. Me në gjithmonë kam mësuar të parët në këto ndeshje dhe në fund pastaj kanë ekuilibruar dhe kanë vazhduar më tej. Desh u eliminuan, ishin me Slovakin, në minutë 96 bën golin, çon shtes. Do kthyen, domethënë nuk ka asgjë për të humbur tash. Kjo është gjysmë, ka mbet 45 minuta, 43 minuta kanë mbetur loj. Anglia do t'japi gjithçka në fush, kjo bën edhe më të bukur. Pas Spanja ka këta dy wingers atë, domethënë William në një krah, edhe Jamal në krahun tjetër që e bën shumë të rrezikshme. Kështu që anglezët edhe mund të psojnë prapë nëse shtyhen shumë përpara. Çikojm çan do, po kjo e bën të bukur futbollin. Po, patjetër, pa diskutim, është pak më sigurt. Dio gjendet pa përgatitur, ëh, se sa filloi pjesa e dytë, se gjithë pjesën e parë ka menaxhuar në perfeksion ashtu siç donte. Okej. Asnjë rast Spanja. Si asnjë rast or. Gati i dytë. Pjesa e parë, më pjesën e parë më. Po. Tani e kapi një moment pa përgatitur. Po, në pjesën e parë mund të jetë ndonjë ka humbur ndonjë rast Spanja, apo në gjithë të Spanja sapo. Edhe mund të ishte rasti i golit dytë, ishte Dani Olmo. Ej, a kuptoni se mban rrugë këtë njeri ky e do ta jo ashtu si bukur. Sa do të kishte qenë në ëndrat e tua rezultati më i mirë për këtë finale? Spanja 1-0. 1-0. 1-0. Jo 3-1 për shumë. Fakir Bugara 1-0. Po se kam në tok, me këmbë në tok. Mirë. Na iku pak këmbëdia nga kronika, që çunat e kombëtarës përveç se janë në pushime, unë dua të pyes pak Eriolën. Eriola, kush nga çunat e kombëtarës është veshur më bukur edhe më shtrejt? Le të themi, kush vishat? Tu es pak Ariolën dhe nuk Riken, ata që ke parë pak a shumë në Instagram. Nuk i kam parë, në të drejtën. Për kë, për çfarë bëhet fjalë? Fal se e kisha mendur. Kush është veshur më bukur? Kush është veshur më bukur nga çunat e kombëtarës? Edhe më shtrenjt. Te këto foto tani. Po ku? Apo s'po në foto apo në të keni ndjekur pak e pas pa Nikën. Kemi ndjek golat. Nuk kemi ndjek veshjet e çunave me të. Kush kishte orë më të shtrëngtë? Po aty vetëm mora të shtrëngtë. Strakosha kishte orë më të shtrëngtë. Kjo është ato që e bishë. Pastaj nuk ndjekim ato që janë me gramo, janë lesja se janë marrë. Jo, ta që kishë ka ne, ata personaje publik janë. Ka njerëz me pasionet të ndyrshme, njeri do të blej makinë, tjeri do të blej orë, kjo është ato që vishë të apo të vishë. Ne do diskutonim pak faktikisht për të veshurin më mirë, se që ka qikë më shumë. Jo i Kevini, vetëm ti më shpëton mua, se ti e ke stilin më bukur ishte vesh humana edhe për arsyeën e vetëm se ishte në një event dhe kishte dalë me kostum, kurse të tjerët ishin në plazh. Në fakt ju po në vlerësoni njeriu më të rëndësishëm feshë në këtë studio. Ajo e cila dev vlerësimin e dur është një dhe vetëm një. Kush? Meri. O Meri, moj Meri. Po ti më mora, më vjen të më mirë. Po ti e ke timin Meri. Sa bë? Kush është më i veshur? Sa thot Meri, Meri tak komën. Shoqëre.
Po ai Gjimshiti. Po Gjimshiti. Po shumë duket mua po tash. Po këtu në studio merri kush është vesh më bukur? Më bukur po ti. Unë? Ua? Falemderit. A unë jam veshur shumë bukur. Nga çunat. Nga çunat me thon drejtën e kemi Lorencën kampion. Por fatkesisht e kemi fut gabimisht në lavatrinë. Edhe që ti bash flok, dëgjo. Lorenci e Nini arriti me këtë klub të bënte xheloz Manushin, i cili ti e di se sa të shtrenjta i ka po flok, po. Sepse e ka bërë premtimi publik nëse Spanja fiton, ndryshon ngjyrën e flokëve. Edhe më tha Manushi ka kuptoj Spanja ta do i bëj dhon flok si e Nini. Fix, fix. Po, ma tha para misioni. Edi është e vërtet kjo? Unë e kam bërë. Sezoni i ri gjen me luk tjetër. Unë e kam bërë një deklaratë dhe ashtu do jem. Manifestoni vetëm për këtë arsye. Ta shohim një herë Manushin. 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 Me një herë. Sepse tani është momenti i këndit të së vërtetës me Bled Manan. Dili. Unë e doja intervistën edhe me Riken pranë, po se pata këtë fatë. Nuk e qënë do një herë, më serios se ka. E doja Riken këtu, në kraun e zemrës. kemi zërin e së vërtetës. Dhe Bled Manan. Shushuat intervistën. Të vërtetat e Bledit, do në thua është vërtetën. Po, po jo. Êshtë pjesa këtë. Okej. Okay. Kujt prej politikanëve i ka ngelur më shumë hatri nga artikujt e tu? Êshtë liste gjatë. Mirë. Do njëri që i ka mbetur më shumë hatri. Ilir Beqes. Ilir Beqa. Pa. Okej. Okay. Inshallah është duke na parë. Zëri na konfirmon. Televizor lejon burtan, apo jo, se kur isha unë s'na lejonin televizor. Gënjeshtër. Gënjeshtër. Ja. U s'ka ndonjë tjetër që... Ja. Flasim për këta të fresit, jo për ata që kanë ikur nga qarkullimi. Se ti ke shumë kështu nga këto raste, okej. Okay. Në çfarë partie të rezulton që antarët e saj janë më shumë qejfli? Socialdemokratët e Tom Doshit, sepse është një parti ndërmjet, e ke vërtetësh, mes të majtës, okay, partia e majtë, po mes opozitës dhe partisë qeverisë, janë komod, janë tërhaqëm, do më thënë që flin politikisht, apo që flin seksualisht? Që flin nga të dyja anët, merë si të duash, unë nuk di kështu e kam pyetje kështu. Ok, politikisht janë socialdemokratët e Tom Doshit, seksualisht janë socialistët. Të pëlqeu ty. Demokratët për festat. Ta djegin vetëm goma. Ata gupan. Janë, ok, mirë. Ta nuk djegin ndjenjat, nuk djegin dashurin vetëm goma. Jo. Bledi, në cilin burë kalojt më mirë, bëhet më te për qef, në Burrel, Peqin, Tiran, Korç, apo në Rogozhin? Unë kam qenë vetëm të 313-a, po them që burgu më i keq për mua ka qenë shtëpia Big Brother. Shtëpia Big Brother. Dhe kjo është më se po vërtet. Po nuk duket ka që torturuar, se gënjesht të rëzëri tani. Është një tmer i vërtet, që që kush e ka provuar, ja kemi... Jo mo, Shumica s'ka Big Brother, Shumica s'ka patur eksperiencë të keqe. E do futet ke Big Brother 4. S'keni të një dimendim, apo jo rrida. Lasë për 200, 300, nuk e di. Ne do futemi të katra, Bledi. Ke pesa dhe pesa. Bledi, është e vërtet? Po vërë në futën, në futën dhe. Êshtë e vërtet që Fred Sako të ka kërcënuar? Mund që ditem si nuk jeni iftuar Fred Sako në sot. E kemi iftuar? Jo, sot. Në basë atentatit të Donald Trumpit. Ne po flasim fare, ne po presim gollin e barazimit dhe kemi jaruar veshin e djathë të Donaldit që desh në bëri hatanë. E kupton, sonte, bota tani... zjente, nërsa ju shumë të qetë, edhe më kam betë qefi për nga skenaristi. Fredi duhet ishte këtu të shpalose... Një ide shumë e mirë kjo në fakt, por të ka kërcënuar apo jo? Kurse, kjo ishte pyetja. Jo Fredi personalisht, njerëz të Fredit. Njerëz të Fredit. Po, është histori e vjetër që në kohën e pandemisë. Robotët? Inteligjenca artificiale. Inteligjenca artificiale, okay. Komiteti i 300-ve. Tani. Rike Roçi apo Belinda Dragoti? Përse për në krevat, për në kafe, Jo. Mos pa deformo pyetje. Po përse? Kot mos si shoqëri, si shoqëri. Me Belindën takohemi një herë në javë, me Riken u takova çdo fundjavë. Ore, kush është? Po pra që të nxjerrni konkluzion. Rike është
agresive, por më pas e ullë agresivitetin e bëhet misore. Belinda është misterioze, nuk e kupton do të është agresive, është e qetë. E zgjodhe njërën nga të dyja? Tani ndaje mendje si gjithmonë ke dyshime. Ndaje mendje. Je i paqartë gjithmonë. Tani kur do një foto e Rikës shtatë zane më akuzon dhe mua, po që unë e dua kam gjanë. E dua kam gjanë. Nuk merrem dot me këtë njerëz. Shkojmë te pyetja tjetër. Atëherë, është Shqipe apo Eriola Doçi? Si të? Shqipe apo Eriola Doçi? Eriola është nivel tjetër natyrisht. E falenderoj se po të ishte vonuar dhe për mua, po të vonosh për përgjigjen, mos është tjetër raporti me Eriolën, në tjetër me Shqipën. Okej, una... I ku të shkizë dhe një? A i është zëri së vërtetës, tani, una po e të Manushi? Su e Manushi se... Ti në mes, Edi në kraun e majtë, tu në kraun e djallë, dhe të tre prezentojnë, të tre prezentojnë në njerë në procesin sportiv. Do të prezentojnë se të timore, do të prezentojnë se një të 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 një në prezentim, apo jo? Të kanë ofruar pagesë për të bërë një shkrim me mikë? Po pa tjetër, ka gazetarë në Shqipëri që si ofrohen... Sa parat kanë ofruar? Po nuk e di se si ka marrë, po që më të kisha para, nuk do vija... Ma, do t'i kanë ofruar, ti si ke marrë. Nuk do vija me taksi në Top Channel. Ti kanë ofruar? Sa të kanë ofruar dhe ti si ke pranuar? Se di, nuk e kam hapur zarfin. Se ka hapur zarfin, okej. Kjo ndeshëmëri më solli nga vërmeti në Tiranë. Vazhdoj t'i jemi t'ilë. Kjo ëngjëll, okej. Trotuari apo rreth i katrorë, pyetja fundit. Trotuari e për rreth i katrorë. Shko, rreth i katrorë është program unik në lojnë e vetë. Janë munduar të kopjojnë shumë televizionet të tjere, nuk ja kanë dalë. Personajet aty janë mjaftë interesant dhe i qëndroj fjallës piktorit. Manush, kush piktore ka thëmë shpreje më të fanshme? Gaz Leka, Gaz Leka. I cili ka thëmë? Profesor Leka ka thëmë që? Ka thëmë që aty njëri bi goshtës tjetëri pat kojtë, po më pëlqetë ta se edhe salata me vajtë dhe me ullë bëhet. Deshat, me qënë se përflasim për futbolin, unë pas nga afër ndeshjen në Hamburg me Kroacin, ishte një ndeshje vërtet breslënëse, do thosha një barazim historik, po ajo që më bërë përshtypje në qytetin e Hamburgut ishte tifozëria e madhe, kuqezi, që i gjeje gjithande, dhe naturisht si gazetar kureshtar unë bëra vizita dhe në rrugën e famshme të Hamburgut, të drita të kuqe, dhe di që farë më bërë përshtypje, po jo, qunat që pare se të futeshin të zona, hiqnin bluzën, se nuk donin të turpëronin Shqiprin, dhe pasaj kur këtheshin prap, miru papshin! Rishin e bluzën e kushe. E janë! Nuk e ti, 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 nuk e ti. Nuk kishte dyshim që Bledmane dhe këtë intervjiz do të ashpërdzon të përriken. S'kishte njëri dyshim. Unë duat se vetëm diqka e no, sepse ka dalë, jemi keqë kuptuar pak me këto dyshe televizive që është Bledi me Rike, se realisht në Top Arena ka qënë një tjetër gjetje dhe ka njësa i gjbukur, su mbajt ritmi si që duhet, përshka këtë ndo një lojë kërinërqësie të tepruar ndoshtë atë Bledit, por si do qoftë kanë qënë ekselen dhe do në me tonë dhe të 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 Mirë se u rikthyet tek Top Arena, ndërkohë është duke u luajtur finalja e madhe e këtij Europiani. A rezultat 1-0 spanjollët duket sikur po e çojnë ngushtë të rezultat deri në moment fundit, me gjithatë nëse anglezët ndodh që të barazojnë, bëhet më interesante kjo Alesia. Duhet ishte me... 3-0 në faktën. Do duhet ishte? 3-0 për Spanjën, se ka humbur dy raste të pastra për gol. Për afër. Po shumë të pastra. Edhe tjetër. Po Anglia 0, asgjë. Anglia tani po del para, po në performancë si është? Po tani po del nga guaska vetë, se deri tani ishte komplet mbrapa, po tani do i duhet. Si do të 0 është ndeshje e hapur apo? Do i duhet të sulmohet. Ja tani po Anglia rrezikshëm atje. Se Blendi po e shifte me shumë vëmendje ja gol. Gol!
rezultati. Kështu që Anglia. Para kohë apo? Edhe pse do të thotë 3-0 1-1. Para 5 minutave sa e bëri Anglia. 1-1. Po ishte të drejtë Vanushi ndeshje e hapur. Baj tani. Ne do të shohim se çfarë do të bëjë. Ne do të shohim se çfarë do të bëjë. Ne që ka shënuar gol është fantastik. Meri sa u zove Meri. Super. Ne jemi të mëndshëm. Nuk marrni Meri kot. Soni pak që që shënoj godin. Që në shënë, vap, gjutje ka jashtë kush është Palmer, do t'gaboj? Palmer, Palmer. Palmer që sa u fut. Që sa u fut. Sa u fut. Do dy ndrimet i dhanë të drejt. E, a i shëtë qari, do më thëmë ti e thret gjithë energjin, diskuton se Anglia nuk po performon, Anglia në të sekund. O Manush fëtë prapë se pëtë prapë godin. Në shkon një një. Kjo sartë ju surprizaj. Shiko, ata që studionin historinë kanë parë çka ka bërë Anglia në luftën e dytë botërore. Pas 3 vjetësh bombardime nga Hitleri atje, del një zoti Churchill dhe thotë ne do fitojmë, edhe ata e mposhtën edhe atë diktatorin më të madh të botës. Domethënë anglezët nifen për dalje nga situata e dëshpëruara. Si ka funksionuar shumë kjo histori? Po them si ka ndodhur domethënë. As ka asnjë kupë Evrope, as ka mas kapitore. Po s'ka pra, po sonte. Sa gjasa ka bën tani? Një sekond se shpejt. Domethënë, rezultati shkon 1-1, mund të mbyllen pjesët zyrtare 1-1 dhe pastaj fillon shtesa që të çon drejt penaltive. Un kam përshtypjen që këtu pastaj po të bëj një analizë kush mund të jetë më e favorizuar, po ty është i gjitha fat pastaj të penaltit. Jo, penalti është Spanja nuk ka bërë në një kështes deri tani. Jo, asnjë. Anglia ka bërë. Një kështes me Gjermaninë, po që nuk shkoi te penalti. Nuk shkoi në penalti. Do mbyllën minuta 119. Anglia. Sidoqoftë Anglia ka përmirësuar lojën ndeshëm dhe po sulmon sërish të. Rrezik prapë për Anglinë. Është futur egër edhe un kam besimin që do dal si një tifozë fituese në Angli. Okej, foni. Tani do ma shpjegosh pak edhe gjuhën e trupit të Manushit në këto momente, më mirë mos. Manushi ka dalë në gjuhë. Manushi po prek vetë me pasionin. Ka mbaruar. Ka mbaruar për të punuar. Tjetë barazime. Kur u thash i parë që Manushi është në ndeshje dhe nuk është këtu në drejtim, ka mbaruar ajo. Mendoj voi bast live. Koçë mori anonson dhe vetëm për të parë. Manush, hajde vëm bast live. Çfarë do të thotë? Do të bëj një muzikë filmi që të sjellë Terezi. Një sekund, për ta gjithë, maestro, a është nga radio, është, cili film është ky? Në fillim të verës, po. Se isha duke nga tru me radio stacionin, në fakt. E do lajmin e fundit? Jepi. Sa po në erdi një premtim në kraun tim të majt. Cili premtimi fuqishëm? Dhe thot që ose Anglia shpallet fituse, unë do derë gjithë pijet e studios mi trupin tim. Nuk e di nëse publiku i djenë dhe do nga donë të këta, po në të fitur Anglia dhe të rrë. Sepse kam të Anglia, sa e kam të Anglia. Që ka arsye madhe, si në shtonë vjusët. Kjo në vjusët, vetëm ishë mikrofonin, se va. Ti shte në dorën e Manushe dhe të vetëm mikrofonin. Apo jo, vetëm mikrofonin do ishë. Dhe do lagim me pi energjike, me bjire, dhe me nektar dashurie. Ore, foni, parë se ta mbyllim të pjesë dhe të merë me Edin, qëfar do të thotë të fusësh gjithë kohës bishtin e syzeve në gojë? Êshtë një stik... Êshtë nervozizëm. Jo, nuk është dhe nervozizëm, por është... Ashtu si që fusim dhe... Shpegut ka dy mënyra. Njëra është mungesa e marjes së gjirit të nënës kur ka qenë i vogël personi. Nuk është ngopu, dhe atë ndodhë edhe me stilolapsat edhe me syzet, po shpesh është për të dalë nga situata është një qast ankthi. Ashtu si që ka fshënë dhe tonë, dhe për diçka e kështë. Po që bënë sikur se ka mëndjen tani për shumë sytë, nuk ka do me fshënë. Dere të rritet. Në mëse lëmë, nuk e të Dere më shajtë po i përjeton. Si liot klasik nuk po të pyës që do të thotë kur gishtin, pra përdor një nga gishtat për të ngritur syzet, po e lë këtë histori. Edi Manushi, gjithë vëmëndja do të shkojt e ty, edhe unë e di që ti vëmëndje se ke fare të unë tani e kesë të si do të shkojt rezultatin nëse me gjas a del në avantaj prap Spanja për të bërë 2-1, por kam
gjithë kuriozitetin e botës për të të futur tek e vërtet ose e pavërtet. Pra, e vërtet, e gabuar ose e vërtet, ma konfirmo ti... Zëri, më mëri dhe zëri? Ke marrë zëri dhe gënjeshtërën? Po, pra, po. Kështu që, qëndro aty ku je, po vidhe unë aferteje... Po, më mëri... Unë ke. Unë ke. Unë ke. Unë ke. Unë ke. Unë ke. Lutem, thuaj zëri. Zëri le ta konfirmoja. Është e vërtet që Alesja Bami është më e paguara këtu në procesin sportiv dhe Top Arena? Pra mirë që më mori zëri. Në procesin sportiv dhe Top Arena, jo, nuk është vërtet. Është e vërtet që Alesja Bami është më e paguara? Gënjeshtër. Ha, mora. Tani si e kishe pytjen aty? Edhe da mbuloj pytjen, se zdo ta lexosh. A zdo. A është më e paguara në Top Channel? Kishtë alin e vetë, ani prandaj sa bëri pëtje në këshu. Jo, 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 nuk është me përgurën Top Channel, dhe burë. Jo. E, si, ka, jo, jo, edhe koka i shkonë që, jo me përgurën se unë. Jo, të vërtetën po të thotë, klute. A është e vërtet që bashkëpunëtori ytë më i mirë është Sinemati dhe jo Lorenz Jemini? A i të po të mungonë sot më shumë? Jo, bashkëpunëtori më i mirë është Fred Sako. Gënjeshtër! A zëri nuk e beson, gënjeshtër. A se e ti se beson. Gjithmonë s'kam pas edhe unë me hje dyshimi, qa ju lidhju si dy burra me njëri tjetëri, me gjitha të... A është e vërtet që kjo është Top Arena jote e fundit, pas debutimi tim me 6 muaj kur sportiv unë të marrë vëndin? Kjo është totalisht e vërtet. Jo, ma. Zëri... Gënjeshtër! Në kaluar këshu the Manush dhe të pashë... Shë vot ka 20 vjetë që thonë këshu. Kje kohë që thua këshu, po prapë këtu të shofim, për shëqyr. Po të ndroj lukën prapë, do bëhet bjallë. Po, Kosta. Sali Berisha vdesin e nuk e lenë studion. Shumë mirë. Me që foli Kosta. Êshtë e vërtet që Kosta është futur mik që të përjashtosh Merin, që të episodi i dytë? Po, futur është futur. Po t'isha futur, kishe hikë o Merin. E shikon, po t'ishte futur, po t'isha futur, kishe hikë, po nuk jam futur. Po t'isha futur, kishe hikë, po nuk jam futur. Po t'isha futur, kishe hikë, po nuk jam futur. Po t'isha futur, kishe hikë, po nuk jam futur. Po t'isha futur, kishe hikë, po nuk jam futur. Tani, është e vërtet që ti ke si alarm zgjimi në telefonin tënë momentin kur Alesja Bami thot kronika, po thuaj asfje të ati, thuaj me zërë din zëtë tash. Jo, një sekundë, ka dy momente. Cilat? Që ti duhet e kështë e bërë tani me që më bëllë dhe zërë, zëtë këto të duhet e kujtoj gjithë jetën. Êshtë zëri një dhe kronika. Jo, asfjera tjetra. Cilat? U bje zilej me telefonit është kësho. Ishtë të kronika. E vërte. Ishtë të kronika, kësho është të në. Mendoja që të zgjonin Kalamajt, po të zgjoka Alesja Bami. Kalamajt dikur se të një. Jo, zgjon puna, saktësisht. Top Arena. Dijo, e ke për balë. Tani, unë... E kam shumë qarë që Eriola është misore se na folit gjithve, kishtë atë ndjesin e pradasha mirëse. Êshtë vërtet që Eriola Doçi, ty nuk të fletë me gojë, pas daljes nga Big Brother, pas i ti, në fakt, ke votuar për Heidi Bacin. Po, do ja mirë kuptoja se ka debolesi italianët, Manushi. E, e kupton? Pra, ky burë ngrihet vetëm kur Spanja ngrihet temperaturët. Ishte rast shumë i bukur. Sa? Kjo nuk është e vërtet. Eriola Doçi nuk më fletë mu për këtë. A i ka dërguar mesaj në Big Lover. Po, pra! Lutëm shumë, si mund të halon. Madje, në ka shtu rogat vetëm që të qemë mesajë për Eriola. Autorët e Top Arenës bërë më të mirën që të bëhej kjo intervjis, po ku të qëlloj ty tani, që ti gjithë vëmëndjen e ka aty? Jo, ato i këshin planifikuar në pushim ndeshjes. Po mba o burë, po ti ma more atë. Ke ty jam, totalisht, me sinceritet. Vazhdoj për një rrallë. Okej, bukur shumë. A është e vërtet, me që jemi tek të vërtetat. Qerike Roçi është bashkëpunëtorja më komode që ti ke patur ndo një herë. Kujdes. Pa dyshim. Rikjen, edhe unë dhe autorët zbuluem kërike njëri unë më të dashur njetë.
Zbuluam tek ajo ato që ne s'kim pasur asnjëherë. As nevojë, as shqetësime, as një problem. Ajo vetëm një gjë na hoqën nga puna disa herë. Donte Giulio, po ne ja dha me dashuri, kështu që. O zëri, po çka ke morë? Zëri e kemë Erikën se unë isha korrekt. A është vërtet që ti je menaxheri i Erikës në filmin që do të bëj tani? Ke negocuar ti për pagën? Kjo nuk është e vërtetë, po Rikja realisht do jetë një zbulim i madh ke filmi që do prodhoj Top Channel për Big Brother, dhe kjo është nuhatja ime. Nuhatja jote. Nuhatja ime. O, se të ajo është realisht një aktor e madh. Toni, mashallah, se unë besoj në syrin kur thuen gjërat para se të bëhen, në pak supersticioze. Mhm. Çikshu. Mashallah. Ka qenë një periudhë që unë dhe Edi Manushi ndanim kohën televizive në sensin Edi kishte një quiz pas dite. Unë bëja një game show në mbrëmje. A është e vërtet që unë e prezantoj Top Arenën më mirë se ty? Po. Dëgjoj. Jepi. Totalisht po. Totalisht. Po do themi jo që thot zëri gënjeshtër që dali po. Dëgjoj. Realisht e çaj, për zotin. Unë nuk e di se si ti më morë mua sot. E në popi! Një do të rëpike, a të rëpike, a të rëpike, Edi Manushi, je i madhe. Te ti the ca të vërteta sot, po po aq e vërtet sipas teje është që fiton Spanja. Jo, ma asaj si djetë se kjo është ndeshje hapur. Po do të shohim ta, si do të shohim. Ka shumë mundësi do ketë shtesë kjo ndeshje. E ndjen. Do ketë shtesë të përfundojë në penalti. Po shkon me shtesë. Atë përgjigje mund për pyetjen e fundit. Cila është pyetja e fundit? Që të prezanton ti më mirë Top Arenën. Po dihet më se këto janë pyetje sa për ambasadash. Thjesht një kështu. Përgjigja është po, por ti je më serioz se ç'duhet në prezantimin e Top Arenës. Manushi është më është fiks në format. Ja, po të gjithë. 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 Ja, po të format serios, nuk është format i Manushit. A shohim këtë tjetrin që do vi tani Kosta, se mos ndryshon mendin. Hajde, ndoshta. Minioni në Top Arena. Për komplimentat të tjere. Qa kja atë një zëmë vëndi Manushi ti? Po pëse jo? Qa, kush je ti? Ska shanse. Do të shkeni mbi mua një erdzin Manushi ti. Ska shanse, zemra të vogën ti, kush të zëmë vëndi. O Rike, o shpirë, ku i ti? Si kalo vëndi me blednane? Bravo, bravo, ajde, ajde. Ku i ti rushi? Bravo. Ku ma kalon mua përveshtes. Ja, ja, edhe unë jam bërë bukës të finale, sot. Si qere, sot, si qere. Hëmi ti, shushke, ku i ti? Shushke! Unë i të bërë, Eriola dojë që më rafë, ja, o bletë manë, o të në qasë dhe më disa një. O bletë disa le, ku i ti? Se rika e serios dhe burë, qeshë qikë se rogë? Një me një më plakë. Po si një Instagram të bënë nga ato video që flitë e bëkëshu. Më se më qilo, qka, s'ka... O Kosta, hajde më qero së të takoj që ti. Qake? Hajde, s'ka gje, hajde. Meri, bravo, si e kam ascendentin, sot? Ta shime që erda, ku jeti Lali se s'kam përqëndet? Mirë jeti, do t'i bëjmë flokët pa lekta, në folje, mirë. Hey guys, what's up? Yeah, fine, very good, all you know, chilling. One question. Spanja në avantaj. Wow! 2-1. Super avantaj. Bravo, tur e njoni, tur e njoni. Njoni të njoni. Ka një zë kushe për një përta. Êshtë fiks të minutën e 86, Panush? Ka që minutën e 86? Minutën e 86, për më duke të është kontrol nga vari akoma. Si dhe qopë ne ume me Minioni dhe ume që gjithu në studio, Gledi në njoftoj 2-1 për Spanjë, presim barë. Bravo, ajt i shala, këtu besë rafkulla. O Kosta, ku që do diti? Me shumë tesh për vla pëserve. Se më me Spanjë një minë, qa duha për? Jo, me Spanjë një minë. Ku që bëri? E boni Spanja. Po kush do të tani më vdes fare kush është? Kush do të vdi topin e çuti brend? Po. Milimetër kish me majë dhe kish shok. Ore Kosta, di shim Kosta, nuk e lexoj po se isha pa golin. Po kush e godit ti me po ne ta lutoj. Ishte offside.
Minioni, kurrësisht çunat e anglisë. Në jam me zemra çambëram. Po ti tani jepas. Nuk e ka konfirmuar akoma golin, kështu që po presim të po shikojmë varin. Ka mundësi të jetë ofsaid. Ka lojtari që u kup direkt tani është i lojtari Real Sociedadit Shuri Mirza kanë gjithmonë shënon, po po presim se duket si ofsaid nga ato milimetrik të këtij europiani. Qartë. Kështu që vari në funksion. Sa kohë Lorenz merr vari, sa i 3 minuta i duhet për varet ose ai shef ai 2-3 minuta, për ofsajtin është pak më i thjeshtë se del elektronikisht, po që... O, e konfirmojnë golin. Goli konfirmojnë golin. Goli konfirmojnë golin. Manus, ati e si filim, Eno do bëjë skup mediatik, kam i mesaj special. Skup mediatik? Për flok verdin tim të dashur, i cili i shpang plumbat si Chuck Norris. Donald Trump të putë të gusha, bravo zemë. Bravo! Bravo! Do të vi me komposto në Manhattan të përshëndesë. E shi një drejtë. Shashi, hey guys, një pytje. I love rock, dhe më thërë rock is amazing. Këshu, varet rocku nga leshi apo s'ka lidhje? Së të lojfarë. It depends the rock of the lesh, pra of the how much lesh a better rocker. Hair makes a rock fan. Yeah, hair makes a rock. You'll never be a good rocker because you don't have long hair. Yeah. Alicia, Alicia, perfect. Tani, kemi falë tjenë në rovë farës. Tani, Manush, kemi në shmime, është një natë speciale, sot se shtatë e po, sot shmime, mjënë, so, po. Para se të bëjt shmime, do bëj falenderim serios. Atër duhet falenderoj për këtë maraton fantastike në fillim Manushi. Për të maraton spektakolare, për ditë, si se andodhëm rrash pika, dhe i të gjithë paneli që kanë qënë stafi bashkëpunëtor. Pastaj do falenderoj autorët në backstage, që kanë bërë pamundur publiku, Meri, Kosta, gjithë stafi, Iliri, dhe në Albani, të gjithë, kanë qënë fantastik, bravo. Ju dua shumë. Qa ndodhi? Qa ndodhi? Rasti anglisë. Rasti të mërshëm ishte. Tashi, filloj me çmimet. Çmimi i parë. Për krye shushkën e Top Arenës. Ai është një çmim special dhe sigurisht e merë më e mira. Krye zhaba, më e mira. Krye shushka, Alesia Bami, urim. Krye zhaba! Shumë e vlerësuar për këtë çmim. Ta gëzosh zemra. Jam zhaba. Çartuhet këto raste. Unë më çartuhet këto raste. Për të mira tash për blef. Faleminderit. E meriton, mos i çifshë çmimi mirë. Do ta kesh në karrierë. A ke çmime të tjera si këto po? Tani, ky është kurioziteti. Ka, jo, po si trego. Po. A, jo, ky është çmimi më i veçantë që ka marrë një jetë. Alesia, pyetje tani, se bashkë me çmimin ka edhe pyetje. Edhe sa sezone do të shohim te procesi sportiv? Sa e ke kontratën? Sa do rish? Si e ke? Tani, un kam një pyetje, ti sa do që të ri unë? Unë duhet rish për hermi. Për hermi? Po. Po tani, sot gjova atë satë vërteta. Po? Se kisha rogo më të lartë të ka gjithë. Këshu që? Se kisha apo e kisha? Nuk e kisha, more. Po normalmi që se ke... Po t'ju pëjdalje pra tani. Normalmi që se ke ka njerës tu që t'pi gjatë vetu, do t'kesh rogën ti më njerës e tjera. Ore, Alesia... Ore, Alesia, sa po hapi negociatën live, po e ka gjithë me njeri unë e gabuar, nuk shef fare, nuk di gjonë komplet. A i se ka mëndion tani. Jo, a i, po lëratë, tani sa të duash ti do rrje. Okej, zemre, marrë me ty. Rike, moment jo, zemra. Atërë, e ki djegur verën me reklamën tënde. Ko? Sot kam i çmim special për ty. Më thuaj. Si punëtorja e vitit, dakord? Bilisit, mos më bëjt me hile. Bilisit, a mos më bëjt me hile, drejt. I kam bëllur, i kam bëllur. Mos shifa si gjok te. Edhe trapa nga duhe, Rike. Rita shi. Rike. Pritë se kemë nuk është e plëcuar, i mungon vegla. Po, vegla. Nuk është kjo ratataja, se s'ke si shpo pa kullje. Ore, di gjo, po, duhet bërë ta mamë. Rike, hajde këte, hajde. Hajde ta shpojnë ta. Se kjo... Bëra profesioniste ta shi. Se jam mirësër unë për këto. Dukesh. Ashtë dhe rasja brënda, këllëcitja, hajde. Ta, tune. Hajde, fillo, Rike. Nuk mi. O, shite.
Roqi, me të qije këtu, rri këtu, rri, mosik. Pyetje për ty. Këtë e kam, ma kanë dhënë çunat e ushtarit pa gjor, më thanë për rike në kepo, do t'a japi, mos ki me ratë. Peshoka, e kam pas më të letë. Një përshëndetje për çunat e ushtarit pa gjor. Përshëndetje. Si pas te, Erike, atë si kam dy pytje. A mund ta... Po, vërre, vërre. Kush janë më të nëzetët në shtratë? Djemë shqiptar? Apo ata italian? Nuk pra kush e ka temperaturën e trupit më të lartë është pytja? Nuk është ka lidhe me. Unë. Orë nga djemë po dhemë, jo ty, në spasim temperaturën ty. Nuk e di. Nuk e di. Përgjigje që s'di. Se di. S'di të përgjigjen. Ska, unë... ska informacion, nuk e di. Haj, ska. Prit me si kam prap ku ikëm. Ça kemi? Ke po, ça? Ku do shkosh? Ktu je. Do dua të shikoj ndeshjen. Atë, atëherë. Ti në përgjithësi me çfarë mat temperaturë? Fillimisht me buzë apo me dorë? Me dorë. Pas ke temperaturë zemër. Çohet në gjithmonë me dorë? Po patjetër me dorë. Nuk e vjen erë buzën te balli? Jo, kur. Ai shmjeshtre e kap me dorë dallo direkt. Rike, je shumë e mirë, ulu, shtriu. Shtriu pa mera. Për Eriona do që kemi një gjatë. Po, edhe për Eriona. Ku janë do? Edhe për Eriona. Qa të shmimi me Eriona? Eriona. Po. Eriona ka të shmim karriere. Të shmim pjesë marja. Po, s'kemi të shmim tani për Erionin, se qa u për këtu. O, fonë, një simë, zemra. Mirë je. Mirë. Të kanë lodhë një rritë, ka mërzit. Ja, kjo qupa. Se të kanë të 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 bukuria jote? Bukuria. Po im që, do me thëne, pas ke i shumë, fikse. Këshu ja u qonë Instagram ti. Duhet me pytë mamin. Nuk, me pytë mamin. Ishtë infinit bukuria e shpirtit, pas taj kjo është relative. Shumë e bukur. Pse i ke në atë Rike Roqin? Po, kjo është e vërtet. Pse e ke moj? Desha përfundoj. Oke, okay, desha mbaroj, një moment, po, po zyrtare mbaroj. Mbaroj? Që do të thotë? Spanja. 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 Urime. Tani, do të bashkë të një muzikë. Do të bashkë të një. Manu, shpirë t'i vogën. Ja, erda me këmë bashkë të një dhe Spanja. Ishte një ndeshje madhe, po të shfrytëzojmë njëri, se pas të plasim gjëre gjatë. Pa tjetër. Analiza këtu me atë madhe, u që do të gjoni sot, është e thellë, Anglia it's coming on, për vërtetit, gjëtë. Super. Rike ne kam i natë se kur flejmë bashk, flejmë të dyja nga e njëta në krevatit po, edhe... Po, pytje. Po, njëra nga... Një sekund, Rike, pytje, kur flini bashk, kush ja fut këmbët tjetërës? Në gjumë nuk jam e vetë diqme. Rike, ti ja fut, ja po ti fut ajo? Ja fusu gjithë mon këmbët, se unë duatë në gjithë mon kontakt. Eriola, ku do të shojmë shtator? Në base, më thonë kashar. Në kashar, do jesh shumë dhe roje e parkingu, qa? Qa do përshë? Në kashar, në të një Ore, në të një qa ka gjej në në drinë që që më shpi? Ore, po vetë ku kje dëshë? Ja, edhe këtë edhe marë me. Jo, e di që më po se di, nuk po, nuk duat flas, duat vetëm të pushoj. Okej, shumë, pushoj, fli, fli, dhe më skallë. Më thanë që e kemi kalu gjdo kohë. Limitin limitin, ta thanë ty veç, veç, mrapika janë thonë sekretet e në të përqenit. Milion. Ke qënë fantastike, qënë i mrekulluar shumë gjatë gjithë këti një mujori të Top Arenas. Faleminderit shumë edhe në spektakel. Faleminderit. Pa një, vetëm një fjali, do përfitoj nga rasti të dalë nga personazhi dhe të falenderoj personalisht me zemër këtë staf fantastik në cilin të mbashkëpunim. Sa të thela e! A u forë të gjithve. Ju du shumë të gjithve pa përjashtim. Disa nuk të thela e. Ju pafshim gjithve. Ciao. Talen. Ciao. Ndërko. Eto. Unë duat të të falenderoj shumë. Falenderoj gjithve. Nga me e sonë të në Top Arena. Falenderoj gjithve. Falenderoj gjithve. Falenderoj dhe të Manushit. Tani, me që vetëm pas pak njësë analiza se si Spanja fitoj këtë Europian, pjesa shohët në bëllet këtu, sepse vetëm pas pak fillon analiza sportive. Jë të drogjit e për të madhin dhe në kopi. Qëndroni aty, mos i largoni nga ekrani. Zonja Zotri, ja ku takojmë i sërisht në Top Arena pas finales madhe të tjë Europiani. Spanja, shpallet kampione, pas fitore është 2-1.
Një faleminderit më madh fat shumë për Enopopin bashkëpunëtorin ton i cili na mbajti tre pjesë të para Top Arena. Rikthehet Redi Jupi, Kompanin Kapo, Xhim Sinemati dhe Jetmir Yli Dashur. I shoh të katër të mërzitur. Të tre të mërzitur për Redi Jupin i cili profesor pse u mërzitë që sot nga kjo? Ah, jo, nuk u mërzita, po doja ta fitonte Anglia, gjithsesi, fitoi Spanja. Sa i mungoj Anglisi pas te, do me thënë, se që një moment që mu duka që e ku i libruar sa që po anonde nga Anglia, në basi bëri gol e barazimit. I mungoj një gol që të barazoj, që që kënda në shtes. Anglia luajti si dit luaj Anglia, Spanja luajti si dit luaj Spanja. Shkoj haka ke i zotin një farë mënyrë. Urdro? Shkoj haka ke i zotin një farë mënyrë. Po, me merit, me merit. S'kemi që a themi. Zin, një batut e parë për leqin? 7 neshi, 7 fitore më nëshë. Saro, është. Edhe me të gjitha. Edhe me të gjitha dhe... Me Francë, me Itali, me Gjermani, me Angli. Ske që i thurë. Edhe të kujtosh të më dhënë shprejnë ati gjitha janë fëmi, ta janë të vegjit, janë pa përvoj. Ata kanë bërshdo në deshe dhe më fënë spektakl. Sot, pjesa më e bukur e lojës, ka qënë Niko Williams, Jamali, aji... Dani Olmo. Dani Olmo. Aji Dani Olmo. Spektakl, dhe më dhënë, aji muri anglez atje, dhe këta të deportonin dhe në apsirat ngushta. Ishte diçka logjike. Pjesa pare ishte, vetëm një rast kishte për Anglin. Vetëm rast i Fodenit. Dhe ishte shumë e mbyllur, ishte e mbyti taktika ndeshën. Pjesa e dytë, e kapi direkt në gjumë Anglin. Një të pyrë dhe një koment për ty? Shumë fort edhe psikologikisht dhe fasues e Spanja. Në disa momente kyqe, edhe sot për shumë të regoj që humbi Rodrin në fund pjesës parë, lojtar i rëndësishëm i Spanjës, edhe përgjithsisht ka një efekt. Aty unë mendova që Spanja s'do mri dot. Ka një, jo vetëm kaq, por e përmbysi situatën shumë shpejt. Dhe ka treguar edhe në momente të tjera gjatë Europian. Janë realisht shumë fort psikologjikisht, befasuese për jashtë vërtetës, për moshën që kanë edhe për provojë një pjesë të tyre dhe se sa kanë fituar një pjesë, nuk është Spanja e Xavi, Iniestës, David Villas, Piqués që ishin, Busquetsi që ishin lojtar, Casillas i Podoni, Sergio Ramos që kishin fituar pa fund, jo të gjithë kanë fituar kaq shumë. Kjo Spanjë është edhe me frak, bëhet edhe me zhele, bëhet edhe me përzmore, ditë të vuaj, ditë shkojnë fundë, i ka të gjitha opsionet. Dhe ka shumë guxim. Dhe gjitha njëse, Glenn Albani komentohen gjithë vitin kamenatit spanjole, kur diskutonin e për listën, i thoja Red, për që janë këto Zubimenda, Oyarzabal, sa prit tha, dhe të njëtët karakteristika që a i shifte këta, se ata janë Real Sociedad, Villarreal, skuadra periferike atje, të maksimumin e ty e merë këtë trener këtu, këtë bë përshypje. Është vetëm një herë që Spanja luan vetëm me dy lojtarë të ekipeve të mëdha, pra që është Carvajal dhe Yamal në një kompeticion të rëndësishëm. Gjithmonë. Jo, të dy ekipeve spanjolle të rëndësishme. Real Barcelona. Real Barcelona. Ne Barcelona ka dhënë shumë shumë vetë Petri, përveç këtyre të dyve s'ka asnjë tjetër. Fut Nacho në pjesën e dytë, por përveç këtyre në fillim në një ndeshje e parë, nuk ka pasur asnjëherë kaq pak lojtarë. Si gjithmonë Barcelona. Para ndeshjes luan Spanja e parë me Spanjën e dytë. E quni Spanjë të dytë Anglinë, sepse tre lojtarë të Anglisë i ka servitu Guardiola. Po. Donë Foden, Walker dhe Stonesin. Dy lojtarë tjerë janë prape të ranjerë Spanjolë me Artetën, Saka dhe Rajsi. Tjetëri që u fut pjesë e dytë që hoqë i Kejnin, Watkins? Watkins dhe Palmer. Watkins, Palmer që qelëse, dhe Watkins ka u nejë në emërinë. Po, vetëm një gjithë ka manë është. Këtej, ata dhanë, shëmbullin që nuk kanë individ, janë gjithë bashkë, sepse njerë Pedri, s'patën kome e qajtë, Dani Olmo dha më të mirën. Sot, Rodri, ata vazhduan. Nga krau tjetër, ndajet Kane, Anglia prap shënon gol. Do më thënë, a i guxoj, guxoj shumë Southgate-i, dhe në atë moment, të është komentatori ngles, të është o do të angrej lartë Southgate-in dha, këndrim, o do të avulli poshta. E di këtë njeri më të pesmatuar këtu? Ke nga paneli jotë, ma gjeku që është. Riola. Se? Po, Manush, po të vëshre, në fitore të pritshme, nuk bëjnë fare as buja se entuziasm. Ba se do ishte më surpriz, po të mos fiton të Spania, se ishte gjaj pritshme dhe nuk, do më dhe nuk ndjej ndo një atmosfer festiv. Në fakt, ti Rike në ke rivalet të plot, si që ke shoqet të ngusht, por Rike të thatë që kujdes e Spania është e fort. Po, mua më pëlqen të supportoj atë që nuk pritet. Na shmëndot me ata këmë, se përna shuj njerëzit për këmë të juja tani. Ma shë drejt që ty dhe ty se në lovë. Në fakt, na surprizon të Anglia, sepse një përveç të e Manush këtu, në më thënë gjithë në tjere të jemi që të rinë varur. Edhe vetë një gjë, e vetë një gjë e lutë që ka fituar Spanja. Alesja, dhe a isë nuk ve thotë, po ka qenë komplet dita Spanjolve. Alcarazi mori botërorën e tenisit. Po që të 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 të
Spanja evropianin, vetëm në Tour de France. Do më të s'keni një spanjoll kryesor. Por sa herë këto parë në fito Spanja. Jo, shikoj vetëm një gjë. E vetmja gjë që na ngushëllon është janë flokët e Manushit Bjond. Joni pas kishit për ta bu golin. Ua se pa golin dytë ka drejt. Ne me këto parëna prej Vinjonit se pa fare golin dytë. Ka çfarë? Ne mori vonë Vinjonit. Na fut analizën e ndeshjes. Çfarë ndeshje? Jo, çfarë finale bam sot. Pjesa e parë ishte një pjesë e parë shumë e dobët me dy ekipet. Ishte një pjesë e parë që të dyja anulluan njëra tjetër, një ndeshje më të mërzitshme që kemi parë në këtë European. Pak European na ka mësuar me ndeshje të mërzitshme. Pak ndeshje mbaj mend të mira, përveç ndeshje po themi Spanjë-Gjermani që u ngritën në nivel të lartë, si cilësi letar në ritmin që u imponuan në rastet e krijuara, në emocionet që prodhoi. Pak ndeshje të tjera kanë qenë cilësore dhe emocionuese. Po kjo pjesë e parë pasaj ishte zhgënjyese në të gjitha aspektet, sepse duke parë formacionet e dyja skuadrave, pritshmëria ishte shumë e madhe. Dhe sepse ishte Spanja në këtë finale që në përgjithësi është një skuadër e cila të bën dhe kundërshtarët që duhen mirë. Por nuk arritën dot të dilin nga gratë angleze dhe anulluan njëri tjetrin. Pjesa e dytë pasaj u prish në ekuilibër për fat mirë, me golin e shpejtë të Spanjës dhe me ndrimet që u bën. Unë them dhe mendova që medalja e Rodrit në Spanjë humbte shumë, humbte 1% shumë të madhe. Por çfarë tregon kjo? Kjo tregon që kur del një lojtar kaq i rëndësishëm dhe fut një lojtar i cili e interpretoi mirë rolin, por nuk ka rëndësinë dhe peshën në specifikat e Rodrit, tregon që mekanizmi i madh i gjës funksionon shumë mirë dhe çdo pjesës të futbollit aty brenda të pasaj e di ku ta gjej veten dhe di si të funksionojë brenda kësaj gjëje. Edhe Spanja ishte gjatë gjithë pjesës dytë ishte dominuese. Pra si në lojë, në mbajtjen e topit, në rastet e krijuara, është e vërtetë ajo që tha Manush më parë që pasi barazoi Anglia, pati një farë supremacie, por ama ishin Shkëndija, të cilat erdhën si rezultat i, po themi, i gjendjes më të mirë psikologjike që vjen mbasi timit shënon gol, dhe aty u munduan individualisht anglezët të bënin diçka më tepër. Por ishte shumë pak për të kaluar të skuadrën. Them drejtën, mua më vjen mirë që ky kampionat u mbyll logjikisht pra. Ai që fitoi skuadra që ka luajtur më mirë gjatë kampionatit. Më vjen mirë që dhe Anglia ishte në këtë finale sepse ishte një skuadër me shumë kampion brenda, të cilët në momentet e caktuara shikoje ndonjë gjë të bukur individualisht, por ama me mëkatin e madh të anglezëve dhe me pishmallikun e madh që kjo skuadër me kaq shumë cilësi prodhoi kaq pak futboll dhe nuk arriti që shkonte në fitoren e titullit kampion. Gjithsesi sot e dita Spanjës është një skuadër e cila unë mendoj që është në fillimin e ciklit. Ky është një nga titujt e parë që kjo skuadër do marrë. Nuk e di tani a do shkojë të fitojë botërorin europianin, por kjo skuadër nuk ndalon me kaq. Kam një pyetje, po do ma japësh para mbas të lidhemi çik me Benmane. Pse Zubimendët nuk janë ke Barcelona? Çfarë ndodh me një takëm lojtar si këtë, aq kërkuar për rolin që kanë dhe nuk janë në elitë? Ai më duk lojtar i rrezikshëm pa emocione. Pse janë në ekipet niveli 2 akoma? Është çështje menaxherësh apo sot, apo janë drejt rrugës për? Merita që Zubimendi luajti mirë sot, e Jorza Balt që luajti mirë sot, përveç impenjimit të tyre dhe impenjimit të tyre individual, është dhe merita e skuadrës dhe trajnerit që kanë kryuar një kompleks që ata gje vete shumë kolaj. Po të qikoj e Zubimendi në momentin që futë në loj, pra ishte si një gje punuar, ishte një gje naturale. Po, ishte ke vëndi vetë. Pra nuk ishte futu si një mishi huaj atje brënda dhe nuk po mere veshë që o bëje me të. A i sa o futë, po mos ta shikoje, po mos kishe parësysh për masat e Rodri. Në më shumë gjatë si Busquets si Rodri që ka isi. Po, me shumë konfidencë dhe me shumë cilësi. Vletësala, do përshëndesër ti Benmanen? O, pa tjetër, e parë sot në lidhjen që pati që kështë vendosë kapelin e Spanjës edhe vishte... Manaj, më mbroma, manaj! Jako është... Nuk që e thënë, nuk që e thënë! Kërë kam e Eminin, aman? Unë jam veshur të aman për Anglin. Gjo, ke Eminin, ke Alesja Babi që ka vesh fustanin asaj dite. Jo, jo, nuk është njëjti fustan, prandaj dhe humbi Anglia. Por ti e parashikove faktikisht folje që këshu për Anglin që edhe mund të mos e fitoj. Pse i mërzitur sot? Fillim që në ditë në parë ka luajtur Spanja, për mua fiton Spanja është në rekord. Ashtu si që kam thënë dhe që nuk fiton Anglia. Edhe dje, për shumë mund e kemi regjistrim po do një jepeni, por fatkejsisht unë prapi qëndroj, unë dhe Gary Lineker fatkejsisht, që qëndroj më mides që ne nuk kemi trenerëllë. Ky trener i Spanjës heq Rodrin pjesën e parë, ndërsa ne mbajmë Harry Bidenin, mbajmë ende
derim, kisha të themu, bën ndërimet minutën 88, a kuptoni ku jemi në, kush kjo taktika e madhe, kjo strategia këtë trajnerit ma. Këtë i kam baru Kandili, me këtë trajner që nuk ditë shfrizoj elementet më të mirë të lojtarëve të vetë, ka lojtarë shumë mirë, nuk e ka guximin e trajnerit ma për qënë, po që i mungoj, ej, nuk je mirë, mos lojt, dilë, për jashta. Qa i mungoj anglise? Në një moment saktuar ben, po edhe ndrimet ai bëri shpejt këtë radhë nuk i bëri vonë. Edhe barazoi me të durë. Edhe e rriti lojën. Ajo mbajti aty ritmi po e shqetësonte Spanjën. Pse si insistoi Anglia? Çai mungoi në atë moment. Po ti më po flas për momentin e procesit. Ajo lutet për penalti sot. Anglia nuk është Spanjë. Nuk e pritën golin e absolutit Spanjës dhe urim e Manush, por Anglia është aty ku është edhe kaq ishte ndoshta edhe maksimumi anglis. Edhe pasaj kjo euforia këtushme që për mua është një lloj deja vu, e sa ka turnet mdhenj, jo is coming home, jo fillojnë këtu, ka një lloj fryre të frikshme, a kupton që mua gjithmonë më ka shqetësuar, a them që janë në të rrezik ta, a kupton, ta flasin si tifoz shumë, po pa logjik, pa, nuk e di. Thash, unë jam shumë i zhgënjur sepse është një ekip i madh, a kupton, me lojtarë të mëdhenj, po kur s'ke trajner, nuk ke trajner, s'ke çaj bën. Hajde diskutojmë pjesën e trajnerit. Po, Jetmir, kjo bëni. Shiko, Anglia nuk është Shqipëria, që ti merë Silvinjo dhe të qonë kampionat, edhe që e të arritje madhe. Anglia duhet të fitonë dhe kampionatin, e këtonë. Po, fatë kësisht, të në tike e një ekip me lojtarë të rinjë, me talente, që nuk e këtë e ka Anglia. Dhe ke një kampionat, si kampionat e Anglis, që ka i shumë talente, ka i shumë njërës. Edhe ke një trajner që nuk ditë i shfrizojnë maksimum të. Oke, a i arritja të që arriti, po, do vazhdojmë të mbajmë akoma dhe më botrohar se do në këqoj prapë në finale dhe prapë dhe unë pase. Jo, ka i ka i beni ka i dojtë të drejtë për zotin se ke Harry Kane të këto, a i dojtë a kisha marrë vendimi një një. Harry Kane ishte katastrofë. Po jo, Mario, a i dojtë bëjë një seleksion me inteligent. Brënda Anglis, ne gjithë jemi koshet që ka lojtarë shumë të mirë se këta. Neve që ndjekim kampionat anglisë pak më shpesh se kampionat i tjera. Kush janë lojtarë? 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 Grupi që është Anglia, rock Anglia, rock, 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 kemi Spanjën që është Laberti Organxhi, Angli plus Spanjë, Production Top Arena. A të cuna, jeni pa përgatit, po jeni në formë, gjithmonë ju kam qef. Nuk e kuptova ku përfundon dhe Laberti fillon dhe grupi. Ben Manaj! Takojmi se mbas 60 vjetës ku i djetë si shmo bjetë, si shkojmë. Qëka, titulli më e bukur ishte është titulli The Sun, cili ka titullin Spainful. Me fjallë painful, që është edhimshme dhe Spain, me së para, Spainful. Aha, Kjo, Spainful. Kjo është e gjithë në këtu në Londër.
Okej, Ben, ne të falenderoj për momentin, bëjmë një gëzuar me Super Bowl-un se ta mësuam tani dhe birën tonë të famë që ty. Portugese që në latë të Europian, të presim në lidhje do shta nesër gjatë ditës top channel, sepse kemi akoma gjëra për të marrë nga ty. Që të falenderit, Ben, dhe suksese. Shonë gollat një një pastaj. Shonë gollat një me Redi Upin edhe me pjestarët e tjerë. Ti shohim çik analizën e golave Redi Upin një nga një të saj të sotmes. Goli parë i Spanjës, sepse realisht sot tregoj ky Lamin Yamal, ky është momenti golit parë Spanjës, që si shta gzimi, ka vizion në la. E shef gjënë mërti, e shef gjënë një qikë quditëshëm. Pra, ka premisa dhe i gjëhet madhe që po në vjerë në futbol. Altruist, pauzë, si një thot pauzë, si te e pa to pa shtumër, a kutoni ju? Dë pikat më të fortat të Spanjës janë pikërisht krau maj dhe krau djathë. Në momentin që këta lidhen me njëri tjetër, sidomos kur futet Dani Olmo më mes, e bura re disa aksione, nuk e di ai ke parë. Këta futeshin të tre shkonin kërkon njëri tjetrin, shkonin afër njëri tjetrit dhe kombinonin. Shef si kumullojnë gjithë tek ai, hop, tak tjetri atje. Prap Dani Olmo ka marr pjesë në aksion këtu, sepse ka marr kundërshtar me veten dhe e ka lënë topin për ke Williams. Kjo është skem per, kjo është. Dhe e bën në momentin që nuk pritej fare, sepse ishte fillimi i pjesës, dalja e Rodrit, edhe ata një farë, do të thëmë, shoku psikologjika kanë martë ajo. Kjo është momenti ku hoqën frakun ata, u veshën i qikë për luftu, do të thëmë, kalojnë i qikë e kjo sektori tjerë. Në fakt, këta tre lojtarë, unë nuk e di se qarë do bëhet kur të kthehet Pedri në kombëtarën e Spanjës, Manush. Sepse Dani Olmo ka të reguar shumë cilësi dhe të regon që ka një vënd të kjo skuadrë. Pa i mund të luaj, ose aty në qëndër, ose majtës. Majtas nuk luon sepse është ky Nico Williams. Nico Williams, po. Në qendër i bie që të ngelet Pedri jashtë ose ky Fabian Ruiz. Ça forme ka treguar ai? Edhe Fabian Ruiz ka bërë një, do të e papritur kampionati që ka bërë ai, sepse ta gjithë i prisim të tjerët. Kurse këtë që kampionati që ka bërë Fabian Ruiz nuk e pris asnjëri. Kështu që do të sot redi kam përshtypjen që lojtari më të mirë duhet të shpallet Nico Williams. I kampionatit. Po i kampionatit. Edhe jam kurse, të dy bashkë kanë shpërthyer këtë kampionat. Dani Olmo shpëtoi dhe gol në minutën 90. Ja ne shohim neve se do na gjej një gol Kleni. Shohim gol në barazim të Anglisë. Për mua ka qenë Rodri lojtari më mirë kampionat. Rodri mund të jetë për top në art, po për çil lojtari më mirë për evropian. Nico Williams ka prish gjithë golin në Anglisë. I shohim çik më vonë, gol në barazim të Anglisë. Ktu duk sikur gjithçka po kthej dhe ky lloj futbolli e vër në vështirësi Spanjën e gjitha korave. Ktu s'ka çfarë bën Spanja. Ky ishte momenti, pak mbasi u bën drimi. Pra u bën drimi, hoqën një mesëshor defensiv që ishte Majnoja dhe u fut Palmer. Dhe në këtë moment ata po luanin 4-1-4-1 me Palmer dhe Bellingham qendër mbrapa sulmuesit të Watkins. Dhe ishte pikërisht, domethënë, ajo që tha me Spanjë që u futën në kombinacion të gjithë lojtarëve të talentuar spanjoll, këtu që një aksion i Sakas, Bellingham dhe Palmer që vjen nga mbrapa, ëh. Pra pak a shumë do të ndryshon golin, sepse nuk ka dy gole njësoj, por mënyra se si kombinojnë, se si hyjnë në lojë këta tre lojtarë, apo çikosh Saka për Bellingham, i cili bën spondër mbrapa për Palmer që vjen nga linja e dytë, si në volejboll, pra që vjen, ishte relativisht larg, nuk ishte afër ajo aty. Dhe goditje që e fortë dhe shumë në këmbë, mbase ka dhe një devijim, domethënë, por prapë është golin i cili shumë mirë. Po ka një devim nga Zubimendi. Gol në dytë Spanjës pastaj. Gol në dytë të fitores. Gol në dytë Spanjës. Kët gol tani më shpjegoj çik valla se është janë ato anonimët që themi ne. Dëgjoj, unë mendova. Po, unë mendova se ishte jashtë pozicionit ky Walker. Po Walker ishte tamam pozicion ti. Aty është dy, është në qoftë se duam ta fillojmë nga gabimi dy qendrorëve të cilët janë vendosur keq të dy. Aha. Edhe ky Stones është vendosur keq dhe ai që duhet markonte këtë është këtë si ka Otamendi që ishte vendosur keq. Krosi ishte vërtet shumë i mirë i Kukurejës, por në atë moment duhet bëni diçka më tepër të dy mbrojtësve. Menduam se mund të ishte edhe offside, sepse u duk pak më parë ky, por mënyra se si e ka kërkuar topin ky Otamendi, mënyra se si ai Otamendi, fal. Oriazabal, fal, ja. Mënyra se si e ka kërkuar topin, si e ka marrë hapësirën. Dhe krosi pra si e ka gjetur, si ka impaktuar topin, është vërtet e tërësirë shumë gjatë. Na u duk si offside në fakt e vin kjo gjë, ja? Milimetrikisht duke ja. Ja këtu. Dhe më e bukur është tani Manush, ta them tani që ti jemi fair. Po diskutoja me gëzimin, sepse ky është një lojtar i cili nuk është një sulmues tipik.
Oyarzabal. Është një sulmues atipik. Pra që ky është një nën shfalc, po themi, pak a shumë. Pra rrihet mbrapa, del më shumë në ansore dhe krijon hapësira për lojtarët e tjerë të qendrës, që këtë punë bën Dani Olmo. Dhe po thoshim, "Ore, si ka mundësi më mirë mund ta bënte këtë të që duam ta tani, të krijoj thellësi mund ta bënte Joselu, ëh?" Joselu, po. Ndërkohë që ky mbas 10 sekondash bëri golin Manush, bëri golin e Thashrend e Fitores. Ai e gjetë mundësinë nga 40 metra. Po e gjithë meritat i shkon padyshim trajnerit Spanjës. Tani edhe diçka, sepse u diskutuar para për të për këtë trajnerin e Southgate. Nuk është problemi Southgate në përzgjedhjen e lojtarëve, se lojtari aq të mirë që ka, nuk ka problem fare në përzgjedhjen. Problemi i Southgate është që nuk i bën të luajnë mirë ta. Pra detyra që i jep impostimi që i bën lojës. Kjo është saka. Pra kjo është problemi i tij, sepse hiq njërin futje gjithë gatrohemi, themi si sudi këtë si hoqi atë. Kuptoj shumë mirë. Nuk është problem. Ai me këta me detyra të tjera, me pak më tepër kurajo, duke shtyr ekipin më parë, sepse ti, për shembull, një gjë e thjeshtë fare. I thua, mbrojtësit djathtë, do dalësh, do marrësh kraun, do dalësh tre herë. Dhe i thua mbrojtësit majtë do rrish tu, që të sigurojmë balancën. Mund të nxjerrësh edhe dy, për një trajner më kurajo, po them. Pra këto janë detyrat që mund të japë trajneri në fazën sulmuese. Profesor Kabo, dua shumë analizën tënde të zyer sa i përket kësaj finale dhe duke logjikuar ftohtë, a e meritoi Spanja këtë fitore? Po tash fituese nuk gjykohet. Spanja jo vetëm luajti, po Spanja u argëtua. Në të gjitha ndeshjet u argëtua. Mundet kishte marrë dhe një histori tjetër ndeshje. Do të thënë portieri anglis e solli në këtë histori, sepse i priti dy topa brenda zonës Lamali. Dhe mund të kishte shkuar 3-1 për Spanjën pa ardhur ky momenti i fundit. Po, pati disa raste. Problemi ishte që Anglia pasi bëri golin e barazimit, u çtur taktikisht. U kap disa herë pa përgatitur mbrapa. Pra në momentin kur u pasua topi në krah, Sakaja nuk ishte për dubluar, është sa largësht. Është sa largësht. Edhe këta në qendër. Mundet që Southgate i thot vetës deri këtu. Është mirë, ti thot vetës deri këtu. Anglia vërtet ka talente, po duhet marrin parasysh diçka. Këta janë talente që në magjepsin kur luajnë në kampionatin anglez dhe drejtohen nga trajnerë jo anglez. Nga trajnerë që përcjellin një filozofi tjetër futbolli. Ky Stonsi, për shembull, që duket që mund marrë dhe mesin e fushës, pjesën e parë shkohet deri në zonën e rrepsisë. Është filozofisë Guardiolës. Tashi çfarë ndodh? Nëse të gjithë ta futbollistë nuk harmonizohen në një filozofi futbolli, shpeshherë ekipi duket sikur nuk ka sintoni. Do t'i jap një shembull nga muzika. Çdo vit në Verona bëhet një aktivitet i madh muzikor. Po këtë vit ishte dirigjori i madh Riccardo Muti. Ai jeton në Shtetet Bashkuara, po kishte ardhur për të dirigjuar. Edhe në një moment i thotë, "Çfarë është orkestra?" i thotë. Orkestra, thotë, është një socializim. Sepse thotë, janë violinat, janë violat, janë violoncellët, janë kontrabasët, janë veglat e frymës, etj. Etj. Që mos i biem gjatë. Por të gjitha kur punojnë në një kombinim perfekt me njëra tjetrën, krijojnë harmonin. Pra nuk ka Franca, harmonin. Kjo Spanja bëri harmoni, Anglia her pas here stonoi sepse dirigjori i saj nuk është Riccardo Muti. Ka harmonin. O ka dhe gata, profesor, që me një instrument bëjnë orkestër. Është rasti të Toparenës, është rasti i maestros. Shoferona doçi mbi disë dy çunave se
Ka qenë ditë kështu sot, gënjeshtër e vërtet këtë do zgjidhje ndaj këtij. Lëri këto po nëse ty të vjen. Jemi Alila apo Ble apo Vet Sala. Shpejt zgjidhni. Dental Med Austria dhe bisqeshja hollywoodiane. Ne do duke pa festivit e Spanjës është dhe mbretin e ty, ne edhe një përshqipet fundit për këtë ja, histori në anglesë sotme. Pa tjetër, pash edhe princin, William, që ishte, po, ishte atje. Ja, ju duke par momentet. Më po. Dhe ka shkuar edhe, po themi, fisnikria për ta shiuar. Sigurisht, më ndoj që kjo është skuadra me mire këti kampionati evropian, pa diskutim. E një parë në gjithë ndeshit, e thamë që parë, nëzori Gjermanin, nëzori Francën, nëzori Portugalin, s'kishte si të ndodhë të ndryshe. Shpresa ime ishte për Anglin, për pasur diçka historike me që kurse kishin fituar, por s'është të thënë. Dhe Spanja meriton të paktën, nuk është një nga ato ndeshjet që përfundojnë me çështje fati apo ku një skuadër që se meriton të del në fund dhe pastaj realisht të dhëm, kur tref Spanja je i kënaqur. Unë kam simpati për futbollin spanjoll, po mbasi barozoi Anglia, kur pash entuziazmi këtu, për zotën e madh thash të shkoj në shtesë sepse Anglia është pak si infantile në futboll, mersi, janë si kalamaj, ata janë zemër mirë dhe zemër gjerë. As stimulojnë, as bëjnë ile me gjë në jetën e tyre dhe aq që kemi dhe mishne, një gjë me çaj mungon për treçi, bëni çik italian, bëni çik kështu. Nuk e di se sa ka qenë mendjen e Southgate-it sot. Ka ingenuitet. Po kjo çështja e shtesave është bëjnë problem futboll. Se janë 30 minuta të tjera për të luajtur dhe ndonjëherë shikon sikur ta mbahen e duan të ruajnë energji për racionim. Mos luajmë 90 minuta, po të luajmë ato 30 minutën. Bravo. Sepër me atë filozofi u luajt pjesë para. Prandaj po them, edhe kjo e vret futbollin që duhet luajtë 90 minuta. Sa lajmesh do kesh nesër jetë mirë më të rëndësishme. Trumpin, finalen, si e ke redaksin? Finale, Trump, të dyja, s'ka tjetër gjë? S'ka tjetër gjë? E kjo finalen bëjt titull, bëjt titull nga to që bëjt dikur. Ma shumë këllaj të një të flasësh për Spanjën, se është kampionet ja, që filloj... Kemi 6, kemi 5 desh që vrasim për Spanjën, no? Vetëm më kujtoj papi një shka, se ta ata luajten dhe vërë këtuan. Dhe një nga arkëtimet e Spanjës, ishte dhe Spanja B. 19 vjetë që u bashkuan për herë të parë, dhe në shtive luajten. Po ti ndaj edhe ata vetë Spanjës par, atë dhe ata jesin lartë. Shkone, njëte stil loje ishte me 11 vetë që u bashkuar për rrët par, me këta tjerët që kanë bërë neshjet bashkë. Dhe më i bje, dhe më thëmë, që ko shfarë brezat ka sila i tra njerë? Kemi dhe ne merit të pitore Spanjës, Shqipëria. Kine kemi merit që pësot me dhe... Se i lantë pushonin në ndeshje me neve, edhe... Shno dhe mirë, dhe. Bëtë të nëmër. Edhe jo që vërte. Profesor, bërë përshime kjo stadiumi Berlinit më, se kjo që ka i 34-ës, aty më duke se ka bo dhe Hitleri një parat madhe kjo? Ko, ka bërë në të një pikëm duket. Po. Olimpik Stadion ka një histori shumë interesante që përkon edhe me vitin 2024. 1936, aty do zhvilloheshin lëret olimpike. Në Gjermani, në Spanjë dhe në Itali kishte ardhur pushtet fashizmi. Dhe lëret olimpike do zhvilloheshin në 36. Punimet filluan në 1934, pra 90 vjet përpara. Dhe arkitekt ishte Werner March. U bë një stadium gjigant me një pistë madhe, me një tip velodromi dhe me një 100 godina për qartë për akomodimi dhe ajo i quajt fusha e fyerit. Do të thënë i dedikohej direkt qartë Hitlerit, Hitlerit. Dhe në 36-ën u bën lojrat olimpike, ka formë ovale, jo formë trumbullakët, dhe ideja ishte që raca ariane do të tregon të atje superioritetin si. Dhe shumicën e këtyre medaljeve e morën Gjermanët. Por, ndodhi diçka, një atlet amerikan, Jesse Owens, mori 4 medaljari, a ishte me njërë. A, le tarë me njërë, me atlet amerikan. Kjo ishte një sfide madhe ndaj racës ariane. Bas luftës dytë botërore, kjo mbeti në kontrollin e anglezëve, të cilët një pjesë e kthyen në qendër ushtarake, pastaj edhe një qendër sportive dhe lindi klubi i Erthës së Berlinit. Në 1994, anglezët largohen dhe fillon restaurimi për ta modernizuar stadionin, i cili mbaron në 2004. Në 2006 zhvillohet botërori. Po, por në këtë stadion Italia e A kuaj çite, as i re, shkove deri ke Hitlerit për çit 2006. Je tifoz italian, je shumë tifoz italian. Në 2004 Italia e turproi Gjermaninë këtu, goli Del Pieros, kujtohet, edhe i Grossos. Dhe në 2006 fiton Italia, në 2015
këtu bëhet finalja e Champions League-s. Juventusi me Barcelona. Gol Morata, 3 gola Barcelona. Me Neymar. Që jemi në 2024, është fiks 90 vjetori kur kanë filluar çmimet. E mbyllim pjesën dashurish përpara, me se sot është dia fundit edhe po i falënderojmë. Kemi një falënderim tresh. Se pa Trevo Fezo nuk do bënim dot analizat tona të tëra, dhe falënderim për tre zonë, bashkëtore tanë. Ju e dini shumë mirë se ku qohet makina, ajo është kadi dhe vetër kadi. Dhe mos e ndani gjatë periudhës verore, pje në parë për shkohës të stashmonë. Si qohet? Galvanina. Galvanina. Publicitet, pas pak, tu sërish me analizat. Pjesa e fundit e Top Arenës, dashurmit. Dhe 15 minuta për të ulur si pari e muaj të madh të futbollit i cili prodhoi. Lojtari i mirë europianit Alese Bami. Iriu. Iriu. Ai është Lamine Yamal, patjetër. Po i vjetri. Rodri. Dhe kemi dhe një formacion që Top Arena ka bërë për europianin, si tu është dhe formacioni i europianit e diskutojmë me Red Diopin. Ajti shojmë me vëmëndje. Mama Dërshvili, portieri e i Gjorgjis në port. Walker, Stone, Saliba, Yamal, Rodri, Fabian Ruiz, Williams, Olmo, Bellingham, Gakpo. Gjusën finalisit tjetër, në falë. Gjusën finalisit tjetër, në Spanjën? Franca. Po këtë Franca. Tu ke katër Spanjën. Po pra francez, ëh. Ani ngroni pra Saliba, pra Saliba. Ja Saliba. Saliba, do të nuk e di çfarë mund të vinë ne. Jam shumë dakord me është është formacioni i mundshëm. Jam shumë dakord sepse tani nga katër skuadrat gjysmë finaliste do i marrësh. Sepse po të futesh më thellë, pastaj mund të marrësh një lojtar nga Austria, po mund të marrësh një lojtar nga Slovakia, etj etj. Danoni me ke këtë të vish ke finalistëve këtu. Të vish ke peshë e gjysmë finalisteve, të ata të ato skuadra që kanë luajtur në nivel më të lartë dhe kanë pasur impakt për çuar skuadrën tyre dhe më lart në kompeticion. Kështu që jam shumë dakord me këtë, të gjitha lojtarët kanë bërë vërtet kampionat shumë mirë. Përveç atij Walkerit already. Këto vije, shumë këto vije. Mund të jetë Kimish. Edhe sot gaboi. A Kimish, po ka dy gola nga krahu i tij, të dy gola. Të dy golat nga krahu i tij. Kush bën krahu i tij? Asnjëra. Po krahu aty nga cili krahu. Goli Williams i tek ai u bë fikse. Niko Williams po ishte diagonale aty, ishte për diagonalin, ishte për ishte në rregull me pozicionin, do të thonë, do të bëni një kohë. Rike, kush ka pëlqyer nga gjithë lojtarët e këtij europiani? Më shumë. Për mua ka shkëlqyer Spanja dhe unë prisa që të fitonte Spanja dhe patjetër kam gjel pa fjalë dhe pse janë shumë të ri për Yamal dhe William. Yamal, patjetër. Edhe William, dyshe fort. Edhe po tjetër dy ke Barcelona se pritet që William të shkojë atje. Po goli më i bukur, a çoni çik goli më i bukur këtu? Këtu do të gjeni. Ha disa, dhe sot ai pak ka golet bukur, është ai Bellingham dhe Yamal nga jashtë. Yamal në Franca janë. Gjus finale. Jo, ka pas një Bellingham në Slovakinë. Në këtë kampionat ka pas shumë pak gole nga jashtë zone. Përveç ati gollit të Lamine Yamal, nuk është se ka pasur gollet e... Kësot ishë më dirë, po, ishë dhe të janë gjithë, po. Shumë pak, ka pasë ca gollit. Bellingham a i me rapishat. Unë kam përqyë edhe gollit Shqipëris me kërëcim është gullit, gollit shumë burë aksioni. Shumë përsa më shumë. Gollit aksioni. Po, i lachin. Gollit lachin. Manush, ti teme dhe dy fjallë për... Plutën. Sepse sot jam befasuar për mirë me arbitrimin, një arbitrim super modern, që kësha vite pa e parë në tillë nivel. Të gjithë u befasuan kur e vendosën këtë arbitër, e tham edhe këtu që edhe gjithë Evropa është befasuar një 35 vjeçar, pa ndonjë eksperiencë të madhe, por sot vërtetoi që nuk ka nevojë të jesh kaq i emër i madh me eksperiencë për të arbitruar një ndeshje kaq të madhe. Nuk hezitoi fare për të bërë nga këto menaxhimet që thonë, shikoj se ishte finale dhe po menaxhoj atë. I dha karton Harry Kane në mes të pjesës parë, pa hezituar fare. Gjithsej dha tre kartona, nuk pati ndonjë rast, ishte edhe me fat, në fakt, nuk pati një treqe që e pam bashkë me këtu. Por që ajo më shumë është hedhja të lojtarit, se sa... UEFA kishte vendosur një arbitër që në kokën e ti, kishte hyrë në atë finale, Lorenz, me iden për të mos bërë protagonistë, po, vetëm për të arbitruar, po, saktë. Shpesh, po, pra nuk... Mos shumë të arbitrat italian, po dhe ata që kanë një loj... Që e menaxhojnë që mos të ngecë në dorë asnjë. Ai kishte hyrë shumë i qartë, shumë i thjeshtë,
dhe shumë i vendosur për të, po e përsëris, për të mos bërë ai protagonizmin, për të mos u bërë njësoj me lojtarët protagonistë, sepse ka arbitra ai, ai do mbahet mend që s'mbajt mend jetë ndeshjes. Jo, pa jo është, shiko. Ka arbitra shumë të zot, por vendosin e vendosin kokën e tyre, dhe edhe ata protagonistë të një arbitri modern është që mos në fund mos dallohet arbitri, mos eksagjerojnë. Kështu, kështu është shuar Nasi. Sërish mbretër të Europës. Edhe ishte rasti i dytë manush që një francez mbante finalen. Papi e mban me Michel Vautrin. Oh, ka mbajtë 88. Uf, çe Van Basten. Edhe ky është rasti i dytë që një francez mban finale. Ti pse ka mbajtur ai atëherë? Person, do të thoja diçka, pak përpara ti bëre një vlerësim dhe një epitet për anglezët dhe i trajtove si naiv. Jo naiv, duke të thënë si fëminor. E, do të thënë ingjen në gjërat e veta. Që besoj çdo gjë apo ashtu. Me zemër të mirë. Anglezët janë kalorës. Nuk din bëjnë hile. A, qartë. Në qofë se ti mund dhe duel, a i thot ti më munde. Pra, a i gjyqtari gjykoj mirë sot, sepse kishte Anglinë në fushë. Kjo është e vërtet. Po të ishe Italia, do t'i griste robat, getat, do e kapte prej trupi, e tjera, si që bënë 3 vjetë për para. Pra, është fati madhë që të gjykosh anglezët. Dhe për këtë, unë kam një respekt maksimal. Ata munden, t'japin dorën, historia vazhdojnë, thot... Papi, shumë sakë është diskutueshme se një nga pikat më plagë që ka lënë në Evropian është arbitri angles. Taylor. Flas për lojtarët anglez. Jo, kulturën angleze do flasim. Tash po ti po ti ke gjykimi anglez. Kemë edhe një koleg këtu që ka studiuar në shkollat anglosaksone. Ata ishin të parët që futën gjykimin me përfaqësim pronësor. Pra, edhe për gjykim, po të marrim gjykimin juridik, po flasim, janë të vetmit që kanë ndërtuar sistem drejtësie. Taylor ka elemente psikopatie, duhet vizituar. Duhet vizituar ke o ke psikiatri, o ke psikologu. Pra ato që bëri. Me gjitha të, atë ndeshje, a i ka bërë një gjë fisnike, sepse Toni Kroos do të mbyllë në mënyrë të turpshme, duke dalë me të kuqe, a dhe e je fali. Finale e bëndës, vetëm janë të. Vuratash, Vuratash kënë për Rike Roqë. Rike Roqë, nga top standardi, kompania në bëndë një doze, e hidrosanitareve. Italianët Rike janë të mirë në hidrosanitare. Në futbol duhet përmirësojnë. Që që jemi në regjë. Në batutat e fundit, pyetje e cila i dhe të treg dhe kërkon përgjigje nga të gjithë panelistët. Çfarë përfitoi Shqipëria nga ky Europian dhe si doli Shqipëria një fjali, Bledi Sale. Përvoj, do të thosha unë, hera jonë e dytë atje, mund kishim bërë më mirë në ndeshën e parë, mund kishim lujt më me guxim me atë Itali që u paraqit para nesh. Kjo do kishte ndruar fatet e Shqipërisë, megjithatë, ne shikojmë Europianin dhe e dim se ku jemi ne e ku janë, po themi, kampionët e Evropës. Eriola. Sikur thyua atë akullin e futbollit shqiptar, si që përmëndë Di dhe Bledi që është hera e dytë, por mua, do më dhënë më kalën mbresa, goli që i bëri Italisë, se ti bësh goli dikuj që ka fituar botërori, një skuadret atil, është gjë e madhe. Ka fituar e Europianin e kaluar. Italia. Italia pa jo, botërori. Jo, ka fituar botërori. Në 2000... Jo, për mimet, jo, ka... jo, fitoj 2000... para 2000. Shë vërtet që ju të dyja nesër në 5 vjetë. Europianin e zemër ka fituar, botërori në ka fituar në një toshën të lanë. Në është e vërtet që nesër në mëngjes ju të dyja niseni për një muaj pushime të gjata bashkë të dyja? Tani, po pse në nëzirë gjithë sekretë, se kuptova unë këtë gjithë. Po bërë vesh nga portalin. Nga gjelozia. Shikoj Instagramin. Shqipëria. Nga portalin. Qarë përfitojnë nga kjo gjo, se qarë, do dhe në, edhe si dali dhe qanë e kësion është nëzirën, nga kjo Europian. Si skuadër, si tifozeri, si eksperiencë, si gjitha bashkë, po blenë një përmëndi pa. Përvoj në spari, para pa dyshim, sepse është një rritje për... Para të prishën që para. Dhe shpresoj këtë... Para dikën. Okej, se dikë të pjesë. Dhe shpresoj që të këtë marrë leksionin e durë, sepse në basë Europianit, të parë kur u kualifikuam, disa gjëra nuk i bëm si duhet. Po ta shikosh, qoftë me përzgjedhjen e trajnerëve, qoftë me klimën që u krijua, qoftë pra nuk shërbeu si një lloj lëvizje futbollistike, po themi që ti përmirëson të gjëra. Edhe në këtë kuadër e intereson një komision, do të thonë që si përkthehet në futboll brenda vendit, ëse. Kështu që brenda vendit është histori tjetër, nuk besoj që do ndryshoj gjë. Është me kjo me kjo federatë sot e ka shumë të qartë. Nuk besoj që do ketë do
ndryshoj fokusi. Do jetë po njësoj kampionati shqiptar, jemi të qartë. Po njësoj do vazhdojnë gjërat, por do kthehemi ke edhe tona, po vizitatorët do të qenë. Gzim sinemati e duan shumë shkurt për ditë. Po sa jetë mirë që përfituan para, po doli presidenti në intervistë dhe tha para do prishur. As parit akoma mirë, tha para do prishur. Sa mora vesh u prishin. Ka shpenzime shumë. Diti gjë si prishin para, mënysh ka shpejt. Ka shpenzime të histori, ka shpenzime. Ka shpenzime gjë. Me vesh kësaj, do të themi diçka që se isha në Dortmund atë ndeshje, domethënë përfaqësimi nga ana e tifozërisë shqiptare, qoftë në sheshet e Gjermanisë, qoftë brenda stadiumeve, ka qenë fenomenal. Unë nuk di një mbështetës tjetër si tifozëria shqiptare që të ketë qenë aq e bukur. Po, po, gjomba. Po, se kaloj të krau e realist. Po, po, ne për të tifozërinë shqiptare, po edhe tjetër, që është tifozëria më e sakrifikuar. Ju shit bileta 5 fish, edhe u sakrifikuan shumë, edhe si përfundim, del në analizë trajneri dhe presidenti dhe thon na dëmtoi shumë prania e madhe atyre se na futin presion. Jo, absolutisht, jo, ajo është budallëllik nëse kam thënë. Lere, më falni një minutë, ta mbaroj unë. Dakor. Tifozëria nuk është vetëm për të marrë, tifozërisë ti i ke bër Qenë e Pavlovit. Ja shet 500 biletat. I thënë të kualifikohemi, u karikua më keq akoma shumë. Tifozëria dhe mbajtë gjallë deri atë televizionet e nga ana tjetër thanë, jemi gati për rivim, do bëjmë fest historike. Edhe pastaj tifozëria është më e mirë ndo. Mos haroni. Ose më me qenë shqiptar, më është pse. Diskutohet, diskutohet, po mos haroni. Gjatë verës, energjinë e përditshme e gjeni vetëm tek Helli. Ja kam sjellur unë këtu. Në kohën e diubit, Shqipëria del krenare dhe me kokën lart nga ky European, duke qenë se ka qenë skuadër me Spanjën, që tani më është fituesja e këtij Europiani. Jo, unë po bëj ose po bëj temperaturë dhe bëj tuajse. A dhe neve nga këtë Europian përfituam emocione dhe ndjesi, në që janë shumë të rëndësishme. Përfituam për vojë, sepse është era vetëm era dytë që luajmë në një kompeticion kaq të rëndësishëm. Përfituam një grup lojtarësh, i cili është dhe më i gjerë se kaq, sepse janë edhe disa lojtarë tjerë që kemi lënë në shtëpi, po themi. Dhe përfituam dhe bindjen që ne në këto kompeticione, tani me këtë formulë që është tashmë, mund të jemi pak dhe më shpesh. Madje duhet të tentojmë që të jemi në botror. Përfituam dhe para. Përfituam edhe para nga gjithë kjo. Po kam përshtypjen që përveç parës, që ndjesitë dhe emocionet që nuk na heqin dot, këto të tjera më duket se do vën do bëjnë çështë e mundur që ti e kupton çfarë. Kur të vinë netët e dimrit. Meri dhe Kosta, ju falenderoj se keni qenë a jeni këtu? A jeni? Po ti, po ti. Keni qenë bashkëpunëtorët më të mirë të mundshëm, më të mirë të mundshëm. Unë e rëna do të çini këro, jeni këtu. Keni shënë pesari më jonë me ima. Ishte i kishka për Top Arenën. Falenderimi malë shkonë për Top Channel që nga ka asistuar në gjdo aspekt. Por autorët të atë vrej kudushë. Fjalla fundit, prit, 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 s'ka baruar. Se s'ka të tjerë, a i. Jo, profesor, jo, diskriminove, nuk në edhe fjallën për Shqipëri. Tarimë, të gjithë, jemi të në. Fjalla fundit, një fjalli dhe një folje. Shqipëria është shumë e vogël para shqiptarisë. E para. E dyta, nëse duam të ikim përpara, na duhet mentalitet evropian dhe jo ballkanik. E treta, gabimi që bëri Daku nuk duhet të ndodhte. Falënderimi shkon për Florin Kapon. Ai është pjesë e jona dhe ai po që nuk ndryshon kurrë. Ja po, ja këtu. Lorenz, që do thua ti? S'ke që thua ti, ka të gjitha, ke një muaj që fletë. Ti ke falur, dhe gjo. Ja, shiko, manush. Atëherë, që ta përmbyll dhe unë, Shqipëria hyri dhe doli nga Europiani si rekordmene, për tifozërin edhe për golin e Bajramit. Bravo, Kosta! Jo, manush, dhe ti e shperë, kur kua do përgjigjen të gjithë panel, do përgjigjen me gjithë. Tani, unë s'kam që përgjigjen, po që mbaj fjale. Se i tha profesori... Ti vim nga lavatriqe... Dëgjo, unë e di që ti, basi për profesori, s'ke qatë tua dhe bën shumë mirë. Ishte gjithka! Alesja Bami, ke qënë dhe ti një bashkëpunëtore jashtë. Falenderoj shumë, Ed Manushit falenderoj shumë, falenderoj gjithë grupit. E mbyllim me muzik, me më të madhe. Quna, mos haroni një gjën jetë. E keni parë këtë? Wash and go! Jepi! Come on, guys! Come on, come on, come on, come on, come on, come on! Come on guys for family photo! Family photo! E, ishte gjithçka. Falënderimi shkon pa tjetër për një dhe vetëm një për të madhin Glenn Albani, cili na ka sopërtuar gjithë muaj. E janë i guys, e janë i guys, e janë. Put here, put here!
Femili foto, femili foto. Hajde një qërë gjithë. Ishte gjithka. Alesja Bamin, dal nga mishta. A, ne nuk do të shihemi. Nesër mbroma kur? Nesër mbroma në pushime. Natë e virgjime. Natë e virgjime në pashim në sezone arshëm. Betëm top channel, më saroni. Thank you, guys.